përshëndetje një dashit, besoj jeni gati për parashikimet e javës, si çdo javë, ndaj dhe nuk dua t'ju vonoj, po nisim direkt. Atëherë, t'ju uroj ama një javë të mbarë, sido që t'jetë, uroj që t'ju shkoj shumë mirë çdo gjë. Pra, nis dita me biseda shumë të rëndësishme, sidomos me çfarë do gjë ju lidh me persona të cilët janë më të mëdhenj se ju në moshë sigurisht, por ndoshta mbajnë edhe një post i cili është sa thuash, pak më i lartë se juaj, do të thotë mund të jetë një epror, mund të jetë bashorti juaj, mund të jetë babai juaj, cili do person qoftë i cili mbart mbi supet e veta, një eksperiencë pak më të madhe se ju, ose sa thuash një post i kurse thash çik më të ngritur se ju, atëherë me këtë person ju lidh puna nesër dhe është normale, ditë pune është, me të cilin duhet të qartësoni, të sqaroni disa gjëra mirë edhe bukur. Këtu do duket shumë qartë edhe urtësia juaj dhe maturia juaj dhe ky person do gjej përballë vetes së vet një individ që nuk ja priste mendja do ishte i aftë për biseda kaq të rëndësishme dhe lere më pastaj kaq sa thuash i mirë formuar apo kaq nuk e di i gatshëm apo gati për të marrë ndoshta edhe përgjegjësi më të mëdha mbi supet e veta nga çka i takojnë. Pra do çuditen, do befasohen, por jo për keq, për mirë. Dhe kjo gjë ju leverdis. Kështu që nesër çfarë do lloj bisede rëndësishme me persona të rëndësishëm dhe të themi ju shkon për mirë, madje sidomos nëse kjo ka të bëjë edhe me ndryshimin e postit tuaj në punë ose me një detyrë më të madhe që ju caktohet apo çfarë do lloj gjë qoftë që do të sqaroni, ju ecën për mirë nesër me individ të tillë. Dita e hënë. Dita e martë. Dita e martë është dita ku përsëri çështja e fëmijës dalin në sipërfaqe, çfarë do lloj problemi që mund të keni pas me fëmijët tuaj fillon dhe zgjidhet, ju mund të zgjidhni të kaloni më tepër kohë me fëmijët tuaj ditën e martë. Do të thonë mund të preferoni të kaloni kohë me fëmijët tuaj ose të plotësoni fëmijëve tuaj në një tek apo dëshirë që kanë, më shumë se sa të angazhoheni me probleme, çështjet tuaja të punës apo të përditshmërisë tuaj. Gjithashtu është një ditë fati ku naiviteti juaj nga një anë, naiviteti do thosha dhe sa thuash të marrë gjërat pak lehtë, mos duke i rënë shumë nga pas apo mos i marrë shumë seriozisht, duket se ju del edhe më mirë, do thosha, ditën e martë. Gjithashtu është dita ku po shumë prej jush mund të angazhohen me një çështje prindërimi pak më tepër, në qoftë se deri tani nuk ju ka ecur në këtë fushë, edhe mundet çuditërisht se si të zgjidhni të martën dhe nuk e di, të mësoni të merrni vesh që edhe mund të bëheni prindër ose realizohet kjo ëndra juaj, ose mund t'ju shkrepet në kokë të merrni më tepër përgjegjësi apo sa thuash të futeni dhe një angazhimi më tepër, si për shembull një in vitro apo një çfarë do lloj trajtimi apo nuk e di, çfarë do lloj zgjidhje mund të gjeni lidhje me këtë çështje, por që sido që jetë është edhe ditë fati, por është edhe ditë e cila çfarëdo gjë ka të bëjë me krijimtarin, çfarëdo gjë ka të bëjë me krijoj diçka të re, një jetë të re, një aktivitet të ri, çfarëdo gjë qoftë, duket se ju ecën përmbar. Çështje që kanë lidhje me fëmijët tuaj dhe që kanë ndoshta dhe munduar këto kohë të fundit, i zgjidhni shumë mirë ditën e martë. Për sa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë është një ditë dhimbjesh të mëdha, shumë prej jush do e ndjeni se ende nuk do të ndjeni pikërisht atë shprehjen të gjitha për mua që kanë mbledhur, por që jo, nuk është tamam kështu. Atëherë për të gjithë ju që keni kaluar një goxha periudhë të vështirë dhe ka plot prej ju që kanë kaluar periudha të vështira, këtu vjen fundi i vështirësive tuaja. Me të vërtetë që mbi supe keni ngritur një kryq shumë të madh, me të vërtetë që jeni sakrifikuar lirinë tuaj apo jetën tuaj për mbarvajtjen e çështjeve apo marrëdhënieve të caktuara me njerëz të caktuar, sido që të jetë këto gjëra mbarojnë këtu. Pra unë do i thosha edhe pak ju ka mbetur, bëni si të bëni dhe pak durim, çdo gjë në fund do shkojë më mirë për ju. E vërtet është që akoma mbi supe martni këto ngarkesa, por shumë shpejt mbarojnë dhe besomëni do ja vlej përfundimi. Kështu që durim edhe pak, mos e humbni besimin, sepse besomëni pikërisht ky besim për një të ardhme më të mirë ka për t'ju çuar vërtet drejt asaj të ardhmeje më të mirë. Pra durim ditën e mërkurë, sa to e vështirë të jetë situata, besomëni jeni në fund. Po zgjidhet diçka dhe është në favorin tuaj. Për sa i përket ditës së enjte, është pasimi i ditës së mërkurë, sikurse ju thash që dalin përsëri, ju dalin vështirësitë aty kanë qenë ndërkohës, por që jeni ju ende në atë vështirësinë e momentit, të tipit asa akoma ju thash do kaloj së shpejti. Për sa i përket ditës së enjte, jeni edhe duke pritur diçka që nuk po vjen, do vi në një moment të caktuar, por
do vinë atë moment kur nuk do keni më nevojë për këtë lloj zgjidhje apo këtë lloj lajmi apo këtë lloj personi. Pse? Sepse përmes atyre vështirësive që u thash që keni kaluar, atyre peripecive që ama që vetja keni dalë, do kuptoni pastaj që ndihmë askujt nuk ju hyn në punë, as për asnjë person s'keni nevojë, për asnjë zgjidhje s'keni nevojë, sepse ju ja dilni vetë shumë mirë. Pra, e gjitha ajo pritje, e gjitha ajo gjitha i moment që nuk u realizuan, nëse e themi kështu, ju ka bërë të reflektoni të kuptoni që forcën e vërtet e mbani ju brenda vetes tuaj dhe s'keni nevojë për asnjë zgjidhje më tej. Tani për sa i përket ditës së premte, dita e premte është dita ku pikërisht ajo që u thash, pra duke reflektuar mbi ditën e njëjtë, kuptoni shumë ditën e premte se sa më shpejt ta lë diçka të ikë të largohet, diçka që nuk ja shoh më hajrin, diçka së cilës nuk më hyn në punë. Një person i cili si të mos jetur njësoj e kam, ose ndoshta po të donte do ishte kthyer, po pse s'u kthye, do të thënë si ja vlen, atëherë për çfarëdo lloj gjë që ju e mbani peng dhe si pasojë dhe ajo ju mban peng juve, vendosni ditën e premte ta hiqni qafë. Është një mendim, është një fiksim, është një ide, është një person, është çfarëdo lloj gjë qoftë, e cila e keni kuptuar shumë qartë që nuk ju lë të zhvilloheni më tutje, do e lini të iki, të largohet me vetdije të plot, që fundja të shpëtoni edhe veten tuaj si pasojë. Pra shpëtoni, kjo unë e shikoj këtë javë si javë që edhe ju jep mundësinë të shprehni dita e hënë ato çka doni të shprehni dhe t'i adresoheni personave të cilëve doni t'u adresoheni dhe t'ju marrin vërtet seriozisht kësaj here, por edhe më në fund të shpëtoni nga çfarëdo lloj gjë nuk ka lë të jeni rehat deri më tani. Dhe përsa i përket ditës së shtunë, sigurisht që mendimet tuaja janë si ajri, por që kuptohet shumë qartë që ka ndryshuar komplet dhe po vazhdon të ndryshojë bot kuptimi juaj rreth shumë gjërave. Koncepti juaj nuk është më i njëjtë me atë që ka qenë, unë ju thash. Brenda kësaj jave kuptoni se forcën e vërtet e mbani ju, sepse vështirësitë janë thjesht një iluzion që burrojnë nga frika, nga pasiguria dhe kur këto gjëra nuk të pushtojnë më, atëherë je i lirë dhe je i lirë ta shikosh jetën tënde ndryshe dhe ta ndërtosh ndryshe. Kështu që po, dita e shtunë sjell ide të reja, më në fund jeni më të kthjellë dhe më të qartë për atë çka doni të arrini në një të ardhme, por pikërisht është momenti ku kuptoni se ju e mbartni forcën e vërtet, mendja juaj shiko, askush nuk mund të pushtoj mendjen, nëse nuk do. Kështu që këtu çliroheni më në fund. Mendimet tuaja janë të lira të shprehen dhe ju jeni të lirë të mendoni si të doni apo të ndërtoni realitetet të cilat mbase nuk ishin guxuar të ndërtoni deri tani, por edhe të shpreheni ashtu sikurse nuk ishin menduar ndonjëherë se do mund të shpreheshin. Dhe të fitoni pikërisht ju në këtë lloj procesi. Sidomos nëse ju lik puna edhe me shenjat e ajrit, pra i keni në ascendentin tuaj kjo gjë edhe më mirë shkon akoma, ose nëse ju lik puna me një prej shenjave të ajrit, si binjakët, peshorja apo ujori, gjende zgjidhje fal mendimit tuaj, me mendjes tuaj. Ktu tani përsa i përket ditës së diel, është ditë familjeje. Ju që e keni do kënaqeni në familjen tuaj me fëmijët tuaj, ju që nuk e keni do mendoni seriozisht se ka ardhur momenti të angazhoheni për të pasur një gjë të tillë. Mezi po prisni disa prej jush dhe do befasoni personat që janë me ju, sepse me sa duket e kishin humbur dhe shpresën që ju do mund të kërkoni diçka të tillë, por që ja që erdhi momenti, le të themi. Përshëndetje një demit, jeni përsëri këtu në Zodiac Oracle, të parashikimet e javës për shenjën tuaj si gjithmonë, si çdo javë. Ju uroj një javë sa më të mbarë dhe nuk mbasëm kohë, fillojmë direkt. Dita e hënë, e dyta herë, do me thënë, është e dyta herë që edhe javën e parë më duket se ishte kështu, ju thash për ditën e hënë që fillon me punë. Po jeni të angazhuar në punë, po jeni të angazhuar me një projekt që me sa duket e thash, unë është në proces e sipër, do i shikoni rezultatet aty nga dhjetori diku, fundi dhjetori të kësaj pune kaq të rëndësishme, mund të jetë një çështje pune e vërtet, e cila merr gjithë kohën tuaj dhe jeni shumë të apasionuar pas kësaj pune, me thënë të drejtën, derisa ta çoni atje ku doni ju, por që sido që të jetë nga puna nesër do të merrni me të vërtet kënaqësi të mëdha, ose si ta thuash do ndjeni me të vërtet se po ju ecin gjërat ashtu sikur se ju i doni. Por ju pastaj që i keni marrë çik gjërat me përtaci, le të themi, do e shtyni si do e shtyni. Por që më tepër referohem juve që me të vërtet jeni futur me kokë edhe po e shihni avash se ku po ju çon dhe nuk po ju nxjerr keq. Por ju që jeni pa punë, edhe mund të merrni lajmin nesër se diku do filloni. Do e morojeni dhe ju diku ose do nënshkruani një kontratë për të qenë diku. Atëherë përsa i përket ditës së martë, dita e martë nga ana tjetër nxjerr çështje
Dhe me vërtet arsye jemi akoma në ndikimin e hënës së plotë dhe hëna e plot në shenjën tuaj, sidomos për 10 ditësh të fundit, nuk do më bënte çudi në qoftë do sillte një shpërngulje me banesë për shembull, një blerje në një banese. Por që sido që të jetë po, dita e martë sjell çështje që kanë lidhje me banesa, me trashëgimi, me çështje pasurish në vija të përgjithshme të patmundshme dhe po këtu çfarëdo lloj gjëje rrotullohet rreth këtyre çështjeve. Do mendoni seriozisht rreth një gjëje që mund t'ju lihet apo ju është lënë apo të një prone që e keni dhe doni ta shfrytëzoni, por edhe nuk përjashtoj mundësinë sikurse ju thash të shpërnguleni diku me banesë, të blini një banesë ose nuk e di ta mendoni seriozisht se ka ardhur momenti të keni banesën tuaj, por që çështje të tilla më tepër duket se do ju monopolizojnë mendimet ditën e martë. Për sa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë është dita e ultimatumeve. Sa thuash këtu, qofse ju lidh puna me shtetin, me zyrat e shtetit apo po prisni një farë lajmi të rëndësishëm që ka lidhje me zyra, dhe që mbase ju ka penalizuar deri tani, mbase nuk ishte zgjedhur ashtu si çdoni ju çështja, duket se zgjidhet dhe meni pikërisht atë lloj okay që po prisnit në një marrëdhënie në çift, nëse gjërat nuk po ecin, jepet sa thuash lamtumira e fundit. Nuk po flasim, nuk është moment i cili sjell realizime, është më tepër moment i cili mbyll çështje. Pra këtu kemi përmbarim, të çështjeve të caktuara, çfarëdo lloj çështje është ajo. Dhe po prej andej në vazhdim jeta e secilit merr një farë drejtimi, një farë strukture, pra e ke të qartë të paktës se ku vazhdon prej këtej në vazhdim. Dhe për shumë prej jush që jeni munduar, thash, për çështje të caktuara të gjeni zgjidhja vjen. Stabilizoheni më në fund, mund të stabilizoheni në një vend pune, mund të stabilizoheni për çështje thash dokumentacionit të rëndësishëm që buron nga zyrat të rëndësishme shtetërore, qofse po prisni një lajm apo një okay nga vetë shteti apo këto zyra ju jepet, dhe është edhe momenti ku pavarësisht vështirësive të fundit me të cilat do përballeni, ta zëm një ndarje apo një çështje që nuk eci si e doni ju dhe mbaroi aty, pavarësisht kësaj gjëje, e ardhmja parashikohet shumë herë më e ndritur. Do me thënë të paktën nuk do përballeni më me situata me të cilat jeni përballur këtu e para 13 vitesh ta zëmë. Këtu është momenti i fundit i këtyre ngjarjeve. Pra prej këtej në vazhdim diçka më e bukur ju pret, një ardhmë shumë herë më optimiste, më mirë që bën gjërat. Përsa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita ku unë do ju jepja vetëm një këshill përsa i përket ditës së enjte. Mos bini pre që të themi tani, e xhelozisë, që u erëson arsyen, mos bini pre që të themi tani, është xhelozia, po është edhe posesiviteti. Dhe zakonisht ju nga këto dy gjëra posedoheni dhe pastaj shndërroheni në të tjera qenie. Që është e vërteta. Nëse sido që të jetë këtu shumë të vërteta mund të dalin sipërfaqe, shumë gjëra mund të merren vesh. Për pjesë më të madhe të këtyre gjërave që do mësoni, vetë e keni kërkuar, vetë e keni shkuar nga pas, ndaj dhe unë po ju them, nëse akoma jeni në kohë, nëse e dini që nuk do mund të ta përballoni dot një të vërtetë të caktuar, të rishuni tani. Nëse e njihni veten se si jeni dhe mund ta humbisni arsyen, më mirë mos I shkoni gjërave deri në fund. Të rishuni pra sa jeni në kohë. Pra për çfarëdo lloj gjëje për të cilën mendoni se nuk jeni 100% të sigurt apo të aftë, më mirë të rriqeni tani. Dhe kjo gjë nuk ka të bëjë vetëm me zbuloj diçka, një tradhti për shembull, apo një çfarëdo lloj gjë më është bërë prapa skenike apo çfarëdo lloj gjë që mund të ndjellë acarimin, irritimin, humbjen e arsyes, mund të ketë të bëjë edhe me marrë përsipër më shumë angazhime nga ç'mund të përballem me to, ose marrë përsipër një punë për të cilën nuk jam e aftë ta bëj tamam dhe pastaj të ekspozohem. Kështu që prandaj po ju them, për çfarëdo lloj gjëje mendoni se nuk jeni 100% të aftë apo të sigurt apo gati, mirë do të ishte të rriqeshit në kohë. Kujdes pra me ditën e enjtes, në mos për çështje të tilla. Përsa I përket ditës së premte, dita e premte është dita ku doni të ecni përpara, doni të keni sukses. Okej, përshtatuni. Pra, suksesi juaj ose arritjet tuaja varen nga do të varen, më saktë, do të përcaktohen nga aftësitë tuaja për të përshtatur nevojave dhe kërkesave të masës. Pra, nëse dini të përshtateni në një punë të re që keni nisur, do ja dini shumë mirë. Nëse do dini të përshtateni në një marrëdhënie të re që po nis tani, aq më mirë akoma. Nëse mund të përshtateni kushteve të reja ekonomiko-financiare që janë paraqitur dhe po zhvillohen
aktualisht në jetën tuaj, aq edhe më mirë. Nuk po themi të humbisni veten, po themi thjesht të përshtatesh kushteve të reja. Të vështirë keni ndryshimin, por që ndryshimi ka ardhur tashmë në jetën tuaj, dhe pas datës 19 për ju do të jetë të parë furishëm fare duke qenë se Plutoni do na kaloj përsëri në shenjën e Ujorit. Për ju do të jetë të fundit ka ardhur për shkak të hënës së plot që ndodhi në datën 15, ndryshimet sigurisht që kanë ardhur më përpara, do pasojnë deri në datën 19, hajde 21 me thënë të drejtën, kështu që askush nuk shpëton. Çështja është që sa më mirë të dini të përshtateni në kushtet e reja të jetës tuaj, ta them troç me një fjalë, aq më mirë do të jetë për ju dhe aq më shumë të fituar do të jeni. Jo të shtireni, sepse aty do humbisni veten, por ta kuptoni që gjëja më e mirë që mund të bëni është thjesht ta pranoni situatën të përshtateni. Aty dini vërtet shumë të fituar. Për sa i përket pastaj ditës së premte, dita e premte është dita ku po ju thash, dini të përshtateni, dini të kapni situatën, dini të fituar. Dita e shtunë ju zgjonte më tepër nga gjumi, është momenti ku zgjoheni vërtet dhe kuptoni kush jeni, rizbuloni veten tuaj, aftësitë tuaja, ëndrat që keni pas, dhe fal këtij rizgjimi të thuash, është thjesht zgjimi, jeni më të më të kthjellët për sa i përket ardhmes dhe dëshirave që keni apo gjërave që kërkoni të arrini. Por fundja kujtoni se kush jeni ju në të vërtetë, gjë që kishte haruar ndoshta këto kohët e fundit. Dhe këtu fillon çdo gjë të lëvizi përsëri dhe këtu çdo gjë pastaj mund të kthehet në sukses dhe ja ku e keni ditën e diel. Shumë prej jush pasi të kujtoni se kush jeni, çfarë keni kaluar, çfarë keni krijuar, pavarësisht vështirësive që keni kaluar dhe që ju kërkojnë të përshtateni në realitetet e reja. Fundja vetë ja dolët, këtë gjë do mbani mend që ju mund t'ja dilni dhe ja dilni fal aftësive që keni dhe fal dhuntive që keni dhe fal asaj çka jeni të vërtet. Kështu që për sa i përket ditës së diel, do jeni, sa thuash, do ndjeni fatlum që ekzistoni njerë, jeni gjallë dhe akoma keni mundësi të krijoni në jetën tuaj, pavarësisht se çfarë mund të keni humbur, keni akoma mundësinë të krijoni edhe më shumë akoma, të jetoni edhe më shumë akoma dhe të jetoni sigurisht momentin, çastin. Pra do të jeni falendërues për ato çka keni arritur dhe për ato çka do mund të arrini. Dhe është moment, si ta thuash, faleminderit o Zot që jam gjallë dhe që kam këto që kam të paktën. Kështu që kështu mbyllet edhe java për ju. Prej këtij në vazhdim më ju presin gjëra shumë më të mëdha dhe shumë herë më kuptim plota se sa ato që lat pas. Përshëndetje, përshëndetje një binjakëve dhe jeni përsëri këtu në Zodiac Oracle si çdo javë, çdo fundjavë për të parë dhe analizuar javën që pason apo jo. T'ju uroj një javë sa më të mbarë, t'ju uroj që çdo gjë të shkojë mirë dhe fillojmë direkt me parashikimin e javës tuaj. Po, bukur, shumë bukur dita e hënë. Dita e hënë është sikur të gjithë janë duke ju pritur për t'ju thënë urime, gëzohem shumë që ja dole, ja ku e kam një lajm të mirë për mund të jetë një emërim për një punë të re, mund të jetë fakti që më në fund arrini të bëheni pjesë e një kolektivi që keni dashur prej kohësh të bëheni pjesë, bëheni të famshëm. Në vjetë të përgjithshme kjo letër nënkupton bëhem pjesë e një komuniteti. Dhe zakonisht e atij komuniteti që prej kohësh kam dashur të jem pjesë. Për ju që jeni artista, tregon një fitore shumë të madhe, fal një bashkëpunimi shumë të rëndësishëm dhe fama juaj egzaltohet. Pra në përgjithësi të thuash jeni të rrethuar nga persona që ju duan, jeni të rrethuar nga persona që ju admirojnë, ju pëlqejnë, ju mbështesin, do thosha, dhe po këtu çfarëdo gjë mund të vi si shpërblim që nga puna, që nga rritjet profesionale kisha fjalën, e deri tek ndihma nëse keni nevojë për të, e deri tek fama gjithashtu, por edhe për sa i përket aspektit personal, këtu nuk do mund të përjashtoja faktin që edhe mund t'ju bëhet një propozim për një fejes për shembull, ose të shpallet një fejes ditën e hënë. Sido që të jetë bëni pjesë e një komuniteti më të gjerë, gjë të cilën kishit shumë kohë që kërkonit ose personat që u rrethojnë, qoftë në ambient pune, shoqëror, personal, familjar, duket se ju mbështesin shumë në një nismë tuaj që për momentin është shumë e rëndësishme për ju. Për sa i përket ditës së martë, kuptoni se një femër ka qenë ajo e cila është bërë pengesë e realizimeve tuaja, është edhe pengesë e këtij suksesi kaq të madh, pra pavarësisht se sa ju mbrojnë individët e caktuar, kjo me sa duket ju pas ka hal në sy, edhe nuk do t'ju shohi edhe aq mirë, ose sa thua thjesht ju bëhet pengesë. Mund të jetë një prore, mund të jetë një nën, një mama që e keni por shumë
nuk është nga ato nënat e dashura, është nga ato nënat tejet kërkuese dhe që asnjë nuk kënaqet me asgjë, dhe më shumë i shikon si rivale apo shikon ju këtë si rivalen tuaj, mund të jetë vjera juaj me të cilën punë dashmi nuk i keni, mund të jetë një femër e cila po mundohet t'ju shkatërroj familjen, do të guxoj ta thosha edhe këtë gjë. Ju qeni meshkuj, bëni shumë kujdes mos të përfshini mamin edhe ndonjë zonjë tjetër në marrëdhëniet tuaja në çist, do i shkatërroni gjëra do i bëni lëmsh. Ju qeni femra, po do keni përballje me ato persona që ju thash, por është dhe momenti ku kuptoni se edhe ju jeni rritur dhe ju jeni zhvilluar edhe keni mësuar nga eksperiencat tuaja dhe po shumë mund t'i mbron interesat tuaja, ndoshta edhe duke zgjitur gjuhën ndonjëherë, kështu që do përballeni me këtë gjë të martën, ndaj edhe tregoni se kush jeni dhe ju fundja në të vërtetë. Për sa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë sjell zgjidhje, pra me sa duket këtu zgjidhja ekziston, është në dorën tuaj, e keni ju Chelsea në dorë, pra sikurse po thosha të hapni çfarë do lloj dere të doni ju. Ama keni parasysh një gjë, me çfarë do lloj zgjidhje apo zgjedhje që bëni, një derë mbyllet për t'u hapur një derë tjetër dhe më pastaj kthim pas nuk ka. Kështu që po vërtet do të gjendeni para një zgjedhjeje, ose vërtet mund ta jepni ju zgjidhjen e një problemi të një çështje që keni, ama kjo zgjidhje shoqërohet edhe me, ju a thash, mbyllet një derë për t'u hapur një derë tjetër. Sido që të jetë është momenti që shumë gjëra zbulohen, shumë gjëra merren vesh, kjo fal jush, me thënë të drejtën, dhe është gjithashtu momenti ku ndërgjegjësoheni për ato çka zbuloni, për ato çka merrni vesh, për ato çka kuptoni se janë aty, dhe vendosni projektin e vazhdim se cili do jetë fati juaj. Kështu që shumë e rëndësishme dita e mërkurë, duke qenë se përcakton të ardhmen tuaj projektin e vazhdim në varësi të atyre gjërave që zbuloni apo zgjidhni apo u jepni drejtim në përgjithësi. Përsa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita ku kuptoni se fundja probleme në jetën tuaj nuk ka. Vështirësi nuk ka, bllokesa nuk ka, të gjitha janë një proces mendor. Pra, çdo gjë është në kokën tuaj, sepse fundja po të zgjasni çik dorën dhe të doni të shpëtoni, atëherë shpëtoni veten shumë kollaj. Çështja është që e keni bllokuar veten me frikë. Dhe është pikërisht kjo ajo e cila ju bën të mendoni se çdo gjë ka mbaruar, i bllokuar, nuk ka zgjidhje, është thjesht një proces ose blokesë psikologjike që ju mban lidhur, sepse realisht asgjë nuk ka, nuk ekziston si problem real i cili ju shkaktoi dhe të lashe të mëdha. Dhe këtë gjë ta kuptoni dhe ditën e enjte, do më thoni mua si është ai momenti kur tha po sa budalla që jam, po sa idiote pas kam qenë. Qysh i kam dhënë, qysh e kam mbajtur veten time me mendime të tilla apo e kuptuat? Pra është momenti kur zgjohesh dhe kupton që ja fut kot. Ai momenti është edhe momenti i ditës së enjte. Përsa i përket ditës së premte, dita e premte është ajo dita ku kujdes një pjesë e mire juaja, sepse nuk mund të mos e them, sidomos të djedi që të fundit bëni shumë kujdes, sepse nëse keni bërë diçka gabim, nëse vërtet e keni zhytur veten në një botë iluzioni, dhe ku e keni humbur komplet kontaktin me realitetin, atëherë çfarë ndodh? Ndodh që ky realitet vjen dhe ju përplasat suratit, edhe si shuplak ju detyron të zgjoheni nga ëndrat. Okej? Dhe aty të kuptoni se ja keni futur vërtet, po vërtet ama kot. Me thënë, mund të keni qenë gati duke shkatruar familjen tuaj për një lidhje e cila ka qenë totalisht, nuk e di, pa baza, thjesht një ide, një mashtrim që vetë ja keni bërë vetes tuaj. Mund të jetë momenti ku kuptoni se ishit gati duke lënë punën, një punë të sigurt për diçka që thjesht ishte momentale dhe mendonit se ja vlente më shumë. Mund të jetë momenti ku, çfarë të them, nuk e di, mund të jetë çfarëdo lloj gjëje që po e bëni gabim dhe kuptuat tani se për çfarë e kam fjalën, pak a shumë, dhe është gjithashtu momenti që përballesh me këtë gjë. Domethënë, një farë sinjali ju jepet që bëj kthesën tani ose përndryshe dhe pësosh fare keq. Pra, çfarëdo lloj gjë ju tregon dita e premte, ose çfarëdo lloj gjëje ju shtyn ta bëni, të thosh dhe ju duket sikur është e madhe, e bukur, e rëndësishme, bëni kujdes sepse ka shumë gjasa të jeni duke notuar në një fluks sapuni dhe kur kjo të pëlcasi, atëre do kuptoni se çfarë realisht po ndodh. Dhe atëre do jetë vonë. Kështu që me kujdes ju them shumë përsa i përket ditës së premte. Mos e iluziononi veten tuaj me gjëra që janë thjesht iluzione dhe nuk kanë bazë. Okej?
Sepse e tha pse. Mos ta themi prap. Përsa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është plot me mesazhe, udhëtime, shumë prej jush mund të zgjidhni të udhëtoni diku ditën e shtunë. Mund të organizoni një 2 ditë, le të themi, udhëtimi diku. Nuk është e thënë se s'mund të shkoni diku lart, mund të jetë diku afër, por që të paktën ndryshoni ambient, ndryshoni mendim, ndryshoni, sa thuash, merrni pak frymë, shkëputeni pak nga e zakonshmi. Është ashtu një ditë mesazhesh, është një ditë që mund të takoni persona që keni shumë kohë pa i parë, ose mund të thoni dhe gjëra të cilat kishit shumë kohë që doni t'i thoshit, po s'po guxonit. Pra është një ditë komunikimi, është një ditë mesazhesh, është një ditë takimesh, është një ditë udhëtimesh. Kështu që si ditë e shtunë që është, mundoni dhe ta shijoni, do të gjendeni fundja në prezencën e individëve që ndoshta keni dhe kohë pa i parë dhe biseda me ta do ju bëj goxha mirë. Përsa i përket ditës së diel, do ta ndjeni veten mjaft të fuqishëm, të fuqizuar, mirë, vital, gati për të arritur çfarëdo lloj gjëje që doni të arrini dhe gati për të përballur me çfarëdo lloj sfide me të cilën duhet të përballeni. Pra dita e diel ju gjen shumë mirë, shumë në formë. Ndaj do ju thosha që si ditën e shtunë edhe ditën e diel mundoni ta shfrytëzoni në maksimum. Pse? Sepse janë ditë vërtet të bukura dhe duhen shijuar. Përshëndetje, përshëndetje shenjë nga Fores, ja ku jeni përsëri këtu në Zodiac Oracle, në parashikimet e javës për shenjën tuaj, si çdo javë. Unë nuk më mbete që tjetër vetë se t'ju uroj një javë sa më të mbarë dhe të filloj direkt nga parashikime, duke thënë se bëni kujdes ditën e hënë, sepse me sa duket do të përballeni me hajduta xhepash dhe hajduta zemrash. Kështu që mbroni interesat tuaja. Dita e hënë vjen me një mesazh shumë të qartë që nuk është tjetër vetë se ky që thash, mbroni interesat tuaja. Me sa duket këta persona ju kanë pikasur ca kohë që ju janë vënë nga pas dhe nuk kanë tjetër qëllim vetë se t'ju boshatisin zemrat edhe xhepat. Kështu që me të vërtetë bëni kujdes ditën e hënë. Nuk është ashtu ditë për të biseduar për çështje ekonomiko-financiare, as për të investuar, as për të zgjidhur çështje të tilla sepse besomuni të humbur keni ju për të dalë. Kështu që thjesht po ju them një fjalë, mbroni interesat tuaja ditën e hënë sepse individët caktuar do mundohen t'ju mashtrojnë, okay, dhe të përfitojnë nga ju. Përsa i përket ditës së martë, po që se ndodhet ai mashtrimi për cilin po flas, do merrni dhe lajmin pastaj të tipit mungojnë kaq edhe aty do dalin domethënë që çfarëdo lloj gjëje që u diskutua apo u veprua ditën e hënë ishte një mashtrim i madh dhe kjo gjë sigurisht do ju vëri në telashe ditën e martë. Por gjithashtu edhe nuk mund të përjashtoj thjesht faktin se dita e martë sjell lajme të cilat nuk ju pëlqejnë, ju vën mendime, mund të jetë çfarëdo lloj gjëje, mund të lidhet me punën, të tipit diçka që prisin të lidhje me punën nuk ju vjen si donit ju, nuk merrni shpërblimin që doni ju. Ju ngarkohet një përgjegjësi për të cilën nuk jeni gati. Në lidhje me një person mund të merrni një lajm të tipit nuk vazhdoj më tej, nuk shkohet gjikundi ose mund të merrni dhe lajmin që dikush një i afërmi juaj apo personi juaj i dashur mund të ketë posuar dhe diçka, çfarëdo lloj gjë qoftë. Ama si lajm, është diçka e përkohshme, të paktën këtë gjë të mirë e ka. Do shqetësoheni momentalisht, do tronditeni momentalisht, por gjërat duket se korrigjohen pak më vonë. Kështu që thjesht është një ditë lajmesh të këqija, le të themi, okay? Ta mbyllim me kaq. Përsa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë është dita ku kthehen vese, kthehen pasiguri, kthehet frika, kthehet tendenca që keni për të vetë shkatëruar veten tuaj ose për ta dënuar veten keq. Me çfarë? Me vese që i keni, të cilat me sa duke kishit hequr qafe, po nuk e di pse po ja lejoni vetes të rikthehen, me persona që janë ves për ju, do të thënë mund të kthehet dikush nga e kaluara i cili thjesht ju bën të vuani, ju vën në provë, ju sfidon. Dhe pastaj ashtu sikurse vjen ashtu edhe ikën. Kështu që bëni kujdes nga rikthimet 1, bëni kujdes nga situata të përsëritura që i keni parë që nuk ju çon gjikundi dhe nuk e di pse këmbgulni ti ripërsërisni, bëni kujdes nga mashtrimet, bëni kujdes nga nga gjërat të cilat ju vinë si dënim pastaj më vonë. Mirë do të ishte të qëndroni larg këtyre situatave intensive, në persona intensiv, që fundja dhe nuk ju sjellin ndonjë dobi në jetën tuaj. Shmangni vuajtjen të dashurit e mi ditën e mërkurë, sepse vetë ja shkaktoni vetes me individ, me persona, me situata, me çfarëdo lloj gjëje ato qofshin. Me tendenca apo dhe vese sikurse ju thash. Ktu nëse do tregojnë lartësinë e dur dhe do kuptoni se interesi juaj është vetja juaj, atëherë dini të fituar. Nëse jo,
do përsërisni edhe një herë tendenca që janë të së kaluarës dhe ju insistoni ende të bëni të njëjtat gabime. Për sa i përket ditës së enjte, nuk jeni gati për të marrë vendime të rëndësishme. Më e rëndësishmja për ju është të qartësoni idetë dhe mendimet, sigurisht që ka plot mundësi që duhen shfrytëzuar e të qartë kysh, por nuk jeni ju gati për të kapur asnjërin prej tyre. Ju ende jeni duke pritur momentin tuaj, cili është momenti juaj. Kthjellimi i trurit, të qenit gati, dhe përsa kohë ju nuk e djeni se jeni gati, çfarë do lloj propozimi, oferte t'ju bëhet, për ju nuk ka asnjë lloj vlere sepse jeni ju ata të cilët nuk keni në gjendje të angazhojeni me asnjë lloj gjëje prej këtyre gjërave. Pra, është ditë meditimi, okay, shfrytëzojeni, ndani mendjen të paktën se çfarë doni të arrini prej këteje në vazhdim, mos vendosni ama asnjë gjë nëse nuk jeni gati për të vendosur. Okay, sado turismi të keni apo të duan personat ju detyrojnë, nuk keni pse e bëni këtë gjë nëse nuk e ndjeni veten gati. Bëheni të enjte që do jeni gati, sepse ditën e enjte, më falni, ditën e premte tani, sorry, ditën e premte jeni gati vërtet të ndryshoni jetën tuaj dhe këtë gjë do e bëni vetë me dëshirën tuaj. Dhe çuditërisht se si do gjendeni brenda një grupi njerëzish, mund të jetë në ambientin e punës, mund të jetë familjar, mund të jetë shoqëror, mund të jeni thjesht duke kërkuar të njëjtat të drejta me individ të tjerë në të njëjtën fushë, për të njëjtat qëllime, dhe këtu pavarësisht se jeni një grup i tërë njerëzish që kërkojnë po të njëjtat gjëra, pra suksesin, ju jeni ata të cilët do dilni më tepër të fituar. Pra, mos bëni asnjë gjë, asnjë përçapje ditën e enjte, por jepni gjithçka ditën e premte dhe besoni jeta juaj ndryshon goxha ditën e premte. Shumë prej jush do shikoni që e ardhmja juaj ka për të ndryshuar totalisht prej të premtes e në vazhdim në varësi të objektivave që arrije, në varësi të mundësive që ju jepen për të bërë diferencën në jetën tuaj prej këtij në vazhdim dhe për të arritur më në fund ekuilibrin dhe stabilitetin. Në çfarë do lloj fushë, domethënë këtu po flasim, jeta merr një tjetër lloj drejtimi, merr kuptim dhe më në fund arrit të realizoj ato qëllimet dhe objektivat e mia. Dhe pas forco, që është më e rëndësishmja. Thjesht pas forco. Atëre, për sa i përket tani ditës së shtunë, uroj sinqerisht që dita e shtunë të jetë dita që njihni më në fund gjysmën tuaj, gjysmën tjetër tuaj. Domethënë, nëse një person vjen në jetën tuaj ditën e shtunë, dijeni se është personi i jetës tuaj i cili do vazhdoj të jetë në jetën tuaj prej këtej në vazhdim dhe ç'është e vërteta, e kemi afër ditën në shenjën e Bricjapit, sigurisht i favorizojnë gjëra të tilla jashtë masë shumë. Okej, domethënë këtu sigurisht që favorizojnë sa s'ka ku të shkoj. Ndaj edhe kjo gjë është goxha pozitive, domethënë, për ju. Çfarë do të them më shumë se kaq? Dita e shtunë këtë tipare ka. Përsa i përket ditës së diel, dita e diel është ditë transformimi. Shumë prej jush do kuptoni se çfarëdo gjë që kaluat, çfarëdo gjë përjetuat, humbët, u largua nga jeta juaj, vuajtët, ishte pjesë e një procesi shumë të gjerë dhe të gjatë transformimi. Ku me të vërtet vuajtët, sa s'ka ku të vej më, dhe ka shumë gafore që kanë vuajtur ore, sa s'ka ku të vej më vërtet, por që merr fund këtu. Dhe këtu shikoni atë rezultatin final, produktin final, dhe duke kthyer kokën pas, duke parë se çfarë ka ndodhur dhe ku jeni aktualisht, do thoni wow, shi sa ka ndryshuar, dhe sa situata ka ndryshuar, por vjen me një shpagim të madh të tipit vuajt të vërtet shumë, por vetëm fakti që keni ndryshuar kaq shumë si individ mund të quhet një sukses shumë i madh. Jo që dhe realiteti juaj ndryshon 100% prej këtij në vazhdim. Dhe çfarë sjell si rezultat? Do guxoja të thosha edhe lumturinë. Më në fund lumturoheni, më në fund drejtësia vjet në vend, më në fund shpëtoni, si ta thuash, nga ngecjet e së kaluarës dhe mirëprisni një version tjetër të ri të vetes tuaj shumë herë më të suksesshëm, do thosha, në të gjitha fushat e jetës tuaj. Përshëndetje, përshëndetje shenjë Luanit, jeni përsëri këtu në Zodiac Oracle, janë parashikimet e javës për shenjën tuaj. T'ju uroj një javë sa më të mbar dhe ta fillojmë direkt me parashikimet, si thoni. Atëherë, dita e hënë është dita ku ose vetë do të ndjeni pak pa qejf, ose një person i juaj i dashur i familjes tuaj apo një person të cilin e keni shumë për zemër, do dëgjoni se është pak pa qejf. Nuk është një situatë që do zgjasë shumë fare pak, por s'do të jetë një java
me të tilla lajme apo me të tilla sa thuash situata për ju. Është e përkohshme, fare e përkohshme ndaj edhe mos u shqetësoni as pak. Ama e përkohshme është vërtet, por do ju vëri çik në moto të tipit do të kujdesem më shumë për veten, ose shiko me afat skadence jemi duhet të kujdesemi çik më shumë për njëri tjetrin. Puna aty është, por edhe duhet të gjejmë çiko të qëndrojmë të tjerëve afër, do të thënë do vjeni çik në moto për sa i përket këtyre gjërave. Për sa i përket ditës së martë, ju lidh shumë puna juve femrave me mashkullin e jetës tuaj. Çfarëdo lloj gjë që mund të jetë bërë gabim ose çfarëdo lloj gjë që nuk e kishit parë për atë çka ishte, duket se rikthehet në vëmendjen tuaj për ta riparë edhe një herë. Është sigurt që jeni duke pritur, ju keni pas probleme ka fjalën gjithmonë. Që ky person të reflektojë, të marrë vendime, të ndryshojë, por me sa duket çik e vështirë, po bëhet çik me shumë hapa të ngadaltë kjo gjë. Shumë prej jush femrave kanë fjalën, mund të zhgënjeheni nga personi që keni zgjedhur të keni në krah për faktin se nuk po ju del ashtu sikur se keni pritur të ishte. Sido që të jetë është ditë bisedash me bashkëshortin ose me atë individ me cilin bashkëjetoni apo keni një marrëdhënie serioze, do thosha. Përse përket juve meshkujve të shenjës, më duket se jeni bërë dhe po beri lëmsh me këmbët tuaja dhe po merrni më qaf veten, familjen dhe atë femër që keni në krah. Ndajeni mendje se çfarë doni të bëni prej këtij në vazhdim, në mënyrë që të mos mbetet kjo marrëdhënia juaj në të kaluarën dhe të prishet kot. Këtu e ka fjalën më tepër. Kështu që këto tipare ka dita e martë për tash ju që më tepër jeni në këto kushte. Për sa i përket tani ditës së mërkurë, dita e mërkurë është dita ku Po, një pjesë e juaja duhet të përballet me situata të tilla dhe të vërë një farë, nuk e di, drejtimi. Një pjesë tjetër shumë mirë mund të arrijnë atë konkluzionin që bisedojmë, qartësohemi dhe vendosim të jemi bashkë, ndaj shpallim një fejes apo vendosim një datë martese apo një farë bashkëjetese. Përsa i përket aspektit personale ka fjalën, ë? Pra, ka gjëra të tilla ku po do të dëgjojmë edhe çifte të cilat do shpallin martesën, fejesën, bashkëtesën. Gjithashtu është një ditë shumë e rëndësishme përsa i përket suksesit në përgjithësi, në çështje pune, në çështje statusi, karriere, fame, bashkëpunimet janë shumë të rëndësishme ato bashkëpunime që lindin ditën e mërkurë dhe në përgjithësi duket se është një ditë shumë e bukur me lajme shumë të mira, me arritje të mëdha, të cilat edhe do të zgjasi në kohë. Përsa i përket tani ditës së enjte, dita e enjte është dita ku e kaluara mbetet e kaluar, nuk ka më kthim pas në të. Çfarëdo lloj gjëje që vjen prej këtij në vazhdim i takon së ardhmes, pra çfarëdo lloj gjë ka të bëjë me jetën tuaj, me një çështje pune e ardhmja ju thëret, me një çështje personale u ndat, mbase u dha mundësia të riktheheshit, por e kuptuat që ka ikur momenti, nuk themi dot më, vazhdojmë përpara. Pra çfarëdo lloj gjëje mbart suksesin tuaj i takon së ardhmes. Dhe këtë gjë do kuptoni shumë mirë dhe shumë qartë për faktin se dhe oferta do ju bëhen, dhe propozime do ju bëhen, edhe do ju lihet të mendoni mirë rreth të ardhmes dhe do kuptoni që me të vërtet interesi juaj është të ecni përpara dhe ju mund të ktheheni pas. Ditën e enjte do keni shumë të qartë këtë gjë. Përsa i përket ditës së premte, dita e premte është dita ku për ju të lodhurit e shenjës tuaj, për juve që ishit gati duke u dorëzuar sepse nuk shikonit më dritë në fund të tunelit, besoni pikërisht në këtë moment, pikërisht në këtë moment që po dorëzoheni, çdo gjë realizohet. Pra me sa duket dita e premte sjell për ju një realizim jete, një realizim të një ëndre që po dorëzohesh nga avash, po ishni dorë dhe ja ku ju vjen. Pra, do kuptoni qartë se gjërat ndodhin më mirë dhe ndodhin më shpejt, atëherë kur thjesht i lë të rrjedhin të ndodhin. Dhe pikërisht në momentin që ju dorëzoheni, pikërisht edhe kjo ëndër e juaja kthehet në realitet. Çfarë do ishte? Çfarë të them, çfarë do lloj gjëje? Mund ta nisim që nga shëndeti, por ju keni pas probleme dhe që e kishit humbur shpresën se do gjenit një zgjidhje apo do rikuperonit apo do ishit më mirë apo do ishit shkëruar dhe realisht kjo gjë ndodh. Që nga ju jeni shumë të lodhur me çfarëdo lloj problemi dhe nuk mund të merreni dhe të angazhoni më me zgjidhjen e asnjë gjëje, zgjidhja vjen vet, mund të jetë në ekonomi, në financa, në jetën personale, në familje, kudo qoftë, çfarëdo lloj gjëje qoftë, që kishit një ëndër dhe që nuk mendoni se do mund të ktheheni në realitet, momentin që dorëzoheni, hiqni dorë, ajo gjë realizohet. Dhe është e dukshme pra dhe e prekshme ditën e premte, pikërisht. Përsa i përket ditës së shtunë, ja,
Atë do mendoni dhe ditën e shtunë, sa kollaj ore bëjnë gjërat kur i lë thjesht të bëhen, të ndodhin, të rjedhin, pa kopçarje, pa e menduar, sepse qysh tek, po kur, po më the, po të thash, pra në momentin që ju lëshojeni, atëherë çdo gjë është e mundur. Në momentin kur dorëzoni çdo gjë është e mundur të ndodhi dhe kjo gjë nis si proces ditën e premte dhe është edhe më e qartë akoma ditën e shtunë. Ku fal atyre gjërave që vini në jetën tuaj, ju më në fund shpëtoni nga vuajtja, shpëtoni nga pasiguria, shpëtoni nga dilema, dyshimet e meradh. Dhe përsa i përket ditës së diel, do kuptoni që gjithë kjo ishte procesi një karme, që duhet të vuani, duhet të kaloni, duhet të humbisni nga një ranë, që të mund të fitonit edhe më shumë akoma nga ana tjetër. Si, do më thoni ju dhe mua, po e thjesht fare. Ta zëm se insistuat shumë të kishtë një person të caktuar në jetën tuaj, por që nuk do mund të ndodhte. Fundja për aty ju fola, brenda javës, e lini të largohet dhe fatë të shpërblen me shumë më mirë. Ose një vend pune që e lini, sepse u lodhët, nuk prisi të kishte një farë ndryshimi apo një farë, nuk e di, realizimi më tej. Karma është karma. Vërtet ju ka lodhur shumë, dhe ju ka strapacuar, dhe ju ka munduar, besomni keni humbur, e di që keni humbur shumë, por dhe do fitoni edhe më shumë akoma, dhe të kuptoni se karma kështu funksionon, të merr nga njëra anë dhe të jep nga ana tjetër. Pra me një dorë të merr dhe me një dorë të fal përsëri ato çka janë më mirë akoma. Kështu që këtu arrit një farë balanci edhe gjërat e keni shumë të qarta se pse ka ndodhur dhe si ka ndodhur dhe për qëllim kishin ditën e diel, ku çdo gjë vjet në vendin e vet. Në fundja, ata personë që ka rënë më qafë do e pësojnë dhe ju do e merrni dhe një farë drejtësie, do e shijoni atë drejtësinë hyjnore fundja. Përshëndetje Shenjë Bëgjëreshës, jeni përsëri këtu në Zodiac Oracle, përsëri në parashikimet e javës për shenjën tuaj si çdo javë. T'ju uroj një javë sa më të mbar dhe të fillojmë direkt me ditën e hënë. Dita e hënë është dita ku nuk e di çfarë dhurata shuvino njerëz, s'të thua është ai momenti ku pritët u lodhët, menduat se iku s'vjen me asnjë gjë nuk realizohet dhe pikërisht në atë moment tak çdo gjë është e mundur, që nga një premtim për punë që ja ku bëhet realitet, që nga një person i cili u shfaq jetën tuaj duke sikur s'po i çonte gjikundi dhe ja ku po kthehet madje jo vetëm po kthehet, por që ka dhe shumë të qartë që do të qëndroj në jetën tuaj, pra çfarëdo lloj gjë që u bëri të prist për një kohë shumë të gjatë që deri diku pritja ju bëri dhe të humbisni të shpresën, ja ku vjen tani në formën e dhuratës edhe shijojeni se është e gjitha për ju. Pra dita e nesër me mbar surpriza shumë të këndshme që vinë në formën e dhuratave. Por mund të jetë dhurata konkrete, kështu që nuk mund ta përjashtoj dhe sa thua thjesht mundësinë të marrit një dhuratë nga dikush, një lajm, një gëzim, një çfarëdo gjë qoftë. Sido që të jetë kështu është dita e hënë. Përsa i përket ditës së martë, dita e martë, tani do më thoni mua si ka mundësi dita e hënë shumë e mirë, dita e martë është kështu. Atëherë dita e hënë sjell ndoshta zhbllokimin e një pritje shumë të madhe, okay? Zhbllokimin nga një pritje shumë e madhe. Dhe jo të gjithë janë njësoj. Kështu që një pjesë e juaja ditën e hënë e përjetoni shumë mirë, kalojmë tek dita e martë ku një pjesë e mirë tjetër e juaja për shkak të një borxhi që keni, për shkak të një sa thuash ç'do them tani, për shkak të një prone që keni dhe nuk po e shfrytëzoni dot, për shkak të diçkaje që nuk po e bëni dot të funksionojë siç doni ju, po vuani, jeni në dëshpërim, por nuk do zgjasin gjatë. Domethënë, duhet të kuptoni se ndoshta edhe ju, ndoshta është dhe çik psikologjike kjo gjë, ndoshta vjen si pasojë faktit që ju po e bëni çik të madhe dhe nuk është e thënë se s'bën të jetë kështu. Shpresë ka edhe çdo gjë ka për të ecur mirë, por të paktën momentalisht keni për të ndjerë pak të bllokuar ditën e martë për çështje të tilla. Përsa i përket tani ditës së mërkurë, pra ka fatu valla tani, unë po ju them, shumë bukur nis dita e hënë, mund të jetë një premtim, një premtim për të zgjidhur atë çështje që keni problem ditën e martë për shembull, dhe që nuk gjeni dhe zgjidhje, nuk shikoni se si mund të zgjidhet. Dhe ja ku ju vjen dita e mërkurë dhe ju thotë, po s'ka të fat, e të pafat. Kështu të fat, të gjallë të pafat. Kështu që po, dita e mërkurë është një ditë fati shumë i madh, shfrytëzojeni sepse nuk do zgjasë shumë, por të gjithë ata që do të kapin këtë moment kanë bërë edhe jackpot, bingo. Okej? Kështu që fat, shumë fat dita, jeni midis fatit, dhe ditën e hënë, edhe ditën e mërkurë. Dita e martë është ajo dita e psikologjisë së rënduar, le të themi, për një çështje që nuk po ju ecë siç doni ju, por është psikologjike më tepër se sa realisht
e prekshme fizike. Kuptoni se çfarë po them. Tani për sa i përket ditës së enjte, o zoti i madh nuk e di. Këtu një herë të vini jetë këto mundësi dhe këtu universi, fati, zoti nuk e di quajini si të doni, vini çajmë të doni ju secili, por këtu me të vërtet po ju vjen një mundësi ore njerëz, një mundësi që uroj ta shfrytëzoni në maksimum sepse tash një herë të vjen jetë që nuk e keni parë deri më sot. Dhe është ai momenti ku fati do dhe ju shpëton nga një rrezik i madh, ose është ai moment që ju vjen një fat shumë i madh në derë, një punë që as nuk e shkonin të përmend që do mund t'ju vinte, një mundësi që as nuk e shkonin të përmend që mund t'ju vinte, një jetë e re, një realizim i ri, një projekt i ri, më nuk e di çfarë është, po ju ndryshon jetën. Edhe një fëmijë pse jo, nëse edhe e dëshironi edhe kaq shumë. Asgjë nuk u aprish këtë gjë të bukur që vjen, asnjë gjë mbi këtë botë. Nëse nuk realizohet apo prishet, fajtorët jeni juve vetë që nuk keni ditur të kapni momentin apo ta shfrytëzoni fatin tuaj të mirë. Përsa i përket ditës së premte, tash, asgjë nuk u aprish atë gjë, vetëm në qoftë se e prishni juve vetë me frikën, me pasigurinë, me të qenit arrogant, me arrogancën tuaj, me mosbesimin tuaj, për shembull të vjen puna ideale, vend ideal i punës thua, nuk e di jam gati apo jo. Të vjen një ofertë apo propozim apo nuk e di se çfarë ti thua, edhe aty e prishe. Kështu që dita e njëjtë ju jep vetë vërtet mundësinë e jetës tuaj për të realizuar sikur asnjëherë më parë deri më sot. Por në qoftë se ditën e premte, mbi gjithçka vini frikën, pasigurinë, epshin, ankthin, mangthin, e ku dëgjon se çfarë, çdo gjë do shkoj dëm. Kështu që nuk e di. E keni ju në dorë. Okej? E keni ju në dorë, të kesh nga njëra anë angjëlli, nga krau tjetër të kesh djallin, edhe të dyja luftojnë për të mbizotëruar. Varet se çfarë do zgjidhni ju pastaj për realizimin tuaj dhe çfarë është më mira për ju. Atëherë, përsa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku lëreni të kaluarën, por e kaluara me sa duket nuk do t'ju lëri juve. Këtu shumë prej jush jeni të zhytur ende në disfata apo sa thua në mos realizimet e së kaluarës, akoma po vuani për shkak të mos realizimeve apo individëve që kanë qenë të kaluarën tuaj dhe nuk ju kanë lejuar të realizojeni siç duhet, një kujtesë, një përmallim, një pse nuk është e pse s'u bë, tani këto gjëra nuk ja vlen. Çfarë të kaluarën është të kaluarën, ka mbaruar, nuk është më realitet. Kthehuni realitetit edhe kapeni jetën nga, si thonë, brirët dhe jepeni drejtim. Përsa i përket ditës së diel, shqyro Zot më në fund e kuptoni që po uroj mos t'ju kushtoj shumë, uroj mos t'ju kushtoj gjitha atë lumturi të madhe që ju vjen ditën e njëjtë, gjitha atë mundësi realizimi që ju pret ditën e njëjtë dhe që mund të përcaktoj gjithë jetën tuaj, që të vi pastaj dita e premte t'ju shkatërroj me frikën dhe pasigurinë e vet, t'ju kujtoj edhe një situatat së kaluarës që po ashtu e bote edhe dikur më përpara dhe pastaj të arrini ditën e diel që e kuptoni shumë që është i vetmi limitacion që keni, e vetmi gjë që ju aprish të ardhmen dhe realizimet tuaja është frika juaj. Çfarë do them? Ju varet nga ju çdo gjë këtë javë. Përshëndetje, përshëndetje shenjë peshores dhe mirë se vini përsëri në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj. T'ju uroj një javë të mbarë dhe filloj direkt. Atëre, dita e hënë është dita e udhëtimeve, shumë prej jush mund të zgjedhin të shkoni diku, pra ju gjen udhëtim dita e hënë, le të thuash, ose ju gjen një dëshirë shumë të madhe për të bërë ndryshime të mëdha në jetën tuaj ose për thjesht pak kohë, një pauzë reflektimi, një pauzë qetësie, një pauzë thjesht shkëputen për pak, jo shkëputen për shumë, por për pak. Atëherë është ajo dita ku ju thash, mund të niseni për një udhëtim sepse keni nevojë të stakoni trurin, ose mund ta merrni pushim nga puna, ta bëni vetë pushim, si të thuash. Është dita ku përveç kësaj vini i re se keni nevojë për një ndryshim të madh në jetën tuaj. Shumë prej jush nuk do më bënte fare çuditë qoftë se edhe mund të ishni dorë, ndoshta edhe përkohësisht nga një vend pune në cilën ndodheni, mund të ishni dorë përkohësisht nga një marrëdhënie në cilën ndodheni. Pra dita e hënë sjell situata të tilla po dhe dëshirë për të pasur ndryshime në përgjithësi në jetën tuaj. Përsa i përket ditës së martë, dita e martë është dita ku është projekcioni do thosha ose vazhdimësia e ditës së hënë ku rini, stakoheni për pak dhe duket sikur e shikoni jetën së largu, sikur jeni ju spektatorët e jetës tuaj. Dhe nuk është me domosdoshmërisht diçka e keqe, por është e keqe kur pret që gjërat të ndodhin pa marrë pjesë ti vetë realisht. Pra, është ajo dita ku nuk doni të angazhoheni me asnjë gjë, është dita ku pritshmëritë ama i keni shumë të larta,
edhe pse asgjë nuk ndodh vetvetiu, nëse nuk lëviz gishtin, të ecësh matan. Kështu që do ju thosha se mirë është ndonjëherë të rish të reflektosh për ato çka ke arritur apo do të arish, por nga ana tjetër është dhe mirë të lëvizësh. Kështu që ju pëlqen një person ditën e martë, nuk keni çfarë të prisni më, shkoni kapeni thonjë çka keni për të dhe mbaron aty. Nuk ju pëlqen vendi i punës që keni, përballuni me veten, jepini një farë drejtimi, nuk ju pëlqen situata si është krijuar në ambientin e punës, flisni me personat përgjegjës, zgjidheni situatën. Pra, pritshmëritë ti keni të larta, u thash, por çfarë po bëni realisht, si po angazhoheni në mënyrë që të keni rezultatet më të mira të mundshme. Nuk ja vlen thjesht të presësh, duhet të lëvizësh, pra dhe këtë gjë do ta kuptoni ditën e martë. Për sa i përket ditës së mërkurë, një ndër e juaja kthehet në realitet. Nuk e di çfarë frymëzimi do keni ditën e mërkurë, nuk e di çfarë do shkrepet në kokën tuaj, nuk e di se çfarë ideje do të keni, por sido që të jetë ju çon në sukses. Pra është momenti dhe mos harroni që notuset i kemi akoma në aksin tuaj peshore dash, dhe çdo gjë mund të jetë e mundur, çdo gjë është e arritshme, por fillon nga frymëzimi i cili ju çon në realizime të mëdha, është ai momenti ku më në fund ylli juaj ndriçon. Okej? Çfarë të themi më shumë se kaq, që kuptoni dhe vet. Shtoni dhe vet sa të doni, po deshët sepse brenda do të jeni me këtë letër. Përsa i përket ditës së ejte, vazhdoj me suksese të mëdha, nuk ka limitacione more njerëz. Nuk ka pengesa, nuk ka limitacione, nuk ka asnjë gjë që do mund t'ju bëjë pengesë në realizimin e ëndrave, dëshirave, cila do ëndra po dëshira qofshin këto. Mjafto, pra, mundësitë janë të pafundme, infinit. Jepni ju ata të cilët jepni emër apo jepni drejtim të ardhmes tuaj. E vetmja gjë që ju limiton është fantazia juaj, asgjë tjetër, apo dëshira juaj. Të gjitha të tjerat janë të mundshme, rastësia ju do, fati ju do. Kapni momentin, vazhdoni përpara, realizoni çfarë të doni sepse aty i keni mundësitë. Dhe përsa i përket ditës së premte është e njëjta gjë, vetëm vini një emër suksesit, realizimit, dëshirës, fatit, jepini vetëm një emër. Çfarë realisht doni të keni në jetën tuaj prej këtij në vazhdim? Çfarë ngjyrash doni të ketë jeta juaj? Çfarë nuancas, çfarë tinguish, çfarë idesh, çfarë ndjesish? Jeni ju artistët e tablos së jetës tuaj prej këtej në vazhdim. Fillon që shumë herët brenda javës dhe me sa duket deri të premten keni të gjitha mundësitë, të gjithë fatin e botës që të arrini të realizoni ato çka ndoshta nuk i keni realizuar dot deri më tani. Në të gjitha fushat e jetës tuaj, nuk ka limitash në të gjitha fushat e jetës tuaj. Për sa i përket ditës së shtunë, nuk mos mendoni më fajn, mos mendoni më çka kaloi, mos e sabotoni më veten me anë të ndjesisë së fajit për çfarë do lloj iku dhe kaloi, çfarë do lloj gjëje i përket së kaluarës është e kaluar, duhet ta kuptoni këtë gjë, nuk është më realitet. Por në qoftë se me anë të ndjesive, ideve, frikës, pasigurisë, pra ndjesive të cilla negative, ju i mëshoni të kaluarës, e kaluara bëhet e tashme dhe ajo limiton dhe të ardhmen. Kështu që dita e shtunë mund t'ju shtyt drejt këtij drejtimi, do thosha bëni kujdes dhe mos e lejoni këtë gjë sepse ju prish gjithçka mund të keni ndërtuar apo mundoni të ndërtoni brenda javës. Ajo që është e kaluar, nuk ka rëndësi çfarë mund të ketë ndodhur një të kaluar, nuk është më realitet. Mos i jepni më forë, mos i jepni më jetë me anë të këtyre ndjesive tuaja. Dhe përsa i përket ditës së diel, jeni gati për të mbjellë një jetë të re, jeni gati për të krijuar diçka të re, lind nga një ide, nga një dëshirë, ama ju çon në një madhështi, në një krye vepër. Kështu që mëshironi punës, futuni punës, i thon asaj, edhe çdo gjë është e mundur prej këtej në vazhdim. Kur do shikoni realizimin e kësaj gjëje për cilën po ju them, diku aty nga pranvera do keni ato rezultatet e para dhe pastaj vazhdoni dhe jep edhe më shumë akoma prej andeje në vazhdim. Përshëndetje shenja krepit dhe ja ku jeni përsëri këtu në Zodiac Oracle, përsëri në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Ndaj edhe fillojmë direkt pa humbur kohë. T'ju uroj një javë sa më të mbarë dhe bukur nis java me lajme të rëndësishme, janë pikërisht ato lloj lajmesh të cilat po prisnit, një aprovim me një kërkesë që keni bërë për zgjidhjen e një çështje të caktuar, zgjidhja vetë e një çështje të caktuar që komunikohet me anë të një letre, emaili, mesazhi, është një ftesë që mund ta merrni nga dikush, por shumë e rëndësishme, sepse krijoni kontakte të reja dhe vini në kontakt me persona shumë të rëndësishëm, pra është zgjidhja e një problemi, është një lajm shumë i mirë që ju komunikohet për zgjidhjen e një problemi, çfarëdo gjëje është ajo që prisnit të ishte. Pa
egzagjerime dhe pa limitacione. Mund të jetë, nuk e di, aprovimi një kërkese për punë që keni bërë. Çfarë do gjë qoftë pra është në favorin tuaj dhe gjithashtu dita e hënë sjell edhe mundësi për të zgjidhur dhe çështje praktike më me kollajllat. Për shembull shkoni për paguar një faturë s'ka radhë. Ku dëgjon, blini një numër, ju falen edhe ku dëgjon sa minuta apo sa bëni lidhni një kontratë për nuk e di për kanale televizive fiton dhe një paket shtesë. Nuk e gjëra të tilla domethënë. Pra edhe për sa i përket çështjeve praktike, duket se gjërat ju ecin shumë mirë, por edhe për sa i përket një lajmi që po prisni me padurim, ja ku e keni dhe vjen pikërisht ditën e hënë. Edhe mbar dhe mesazhin që kaq shumë e keni pritur. Për sa i përket ditës së martë, dita e martë është dita ku jeni lodhur nga çdo gjë të ngecur në jetën tuaj, nga çfarëdo gjë nuk ju ndihmon të ecni përpara dhe këtu më tepër jeni ju të 10 ditësh të fundit, pra këtu mund të mbaroj shumë mirë dhe bukur një marrëdhënie e cila nuk ka ku të çojë më. Domethënë sot është data 17, 18 pikërisht, dita 19, më thënë është momenti ku ndalon dhe efekti së thuash e hënës së plot deri diku dhe për ato ngjarje që kanë nisur që para 2 javësh, i bie që përfundojnë pikërisht ditën e martë diku aty nga pasditja vonë do thosha, 6:30, 7 pa ca, ose ju i komunikoni një personi që ka mbaruar çdo gjë, ose juve ju komunikohet se çdo gjë ka mbaruar, ose thjesht është një proces psikologjik ku ju e ndani mendjen se nuk mund të vazhdojnë më prej këtej në vazhdim dhe nuk doni më të vuani, nuk doni më të jeni në situata të ngecura dhe vazhdoni ditë një jetë të re, ama duke i dhënë fund diçkaje. Ktu edhe mund të komunikohet vdekja e dikujt, por që e kemi thënë, sa që shikojmë atë letër, ai person shpëtoi ziu sepse i bie po vuante shumë. Për sa i përket tani ditës së mërkurë, dita e mërkurë është dita ku do ndjeni shumë mirë me veten tuaj, do jetë ai moment reflektimi, ai procesi mendor, ato mendimet e ke parashikuar të vinë si lum dhe nuk ndalojnë dhe të vinë para syve, të kalojnë para syve kaluara, e tashnja, çfarë do gjë ke përjetuar, çfarë do lloj peripecie që ke kaluar dhe më në fund thua unë ja dola. Dhe ja dola fal mendimeve, ja dola fal parimeve, ja dola fal këmbguljes, kështu që po është ai momenti ku do ndjeni shumë mirë me veten tuaj, do ndjeni se jeni të aftë dhe të aftë për të lavdëruar një për arritjet tuaja, por edhe të aftë për çfarëdo gjëje që ju vjen apo çfarëdo gjë duhet të përballoni. Pra jeni të sigurt në atë çka jeni dhe nuk ju tërmbet syri për asgjë që mund të vi prej këtej në vazhdim në jetën tuaj, por amash në momenti ku e kuptoni se po stabilizoheni, po arrini një farë jete, po ndërtoni një jetë më në fund ose mund të thoni që e keni një jetë më në fund. Favorizohet gjithashtu ditën e mërkurë çfarëdo lloj pune krijuese, çfarëdo lloj komunikimi, pra çfarëdo gjë që ka ose ju lidh me procesin mendor, të menduarit pra, idetë tuaja janë shumë të rëndësishme dhe për ju që të merrni dhe iniciativa fal ideve, mendimeve që keni, duket se ju stabilizojnë. Do të thënë, mbyllni një marrëveshje ose komunikoni një dëshirën tuaj. Mjafton kaq që gjëra të vijnë në lëvizje dhe të arrini atë çka doni të arrini. Do kuptoni gjithashtu se gëzoni shëndet të plot ose nëse keni bërë një farë, keni pas dhe probleme me shëndetin dhe keni bërë dhe një analizë duke se çdo gjë ju shkon mirë, pra është momenti ku kuptoni se e keni një jetë, keni arritur diku, fal aftësive tuaja dhe fal veprimtarive tuaja, fal mendjes që keni dhe atë çka ju karakterizon dhe jeni mirë prej këtej në vazhdim. Pra çdo gjë prej këtej në vazhdim është shumë bukur, është pikërisht ta shpreh që themi siç jeni brenda, ashtu edhe jashtë. Duke qenë tani jeni stabilizuar së brendshmi dhe si jashtë çdo gjë duket për së mbari. Pra, keni reflektuar dhe gabimeve tuaja, keni fituar eksperiencë prej këtej në vazhdim, e dini se kush jeni dhe çdo gjë do ju vi shumë mirë. Stabilizoheni pra në punë, në shëndet, në financa, në çfarëdo lloj gjë që kërkoni të stabilizoheni e arrini këtë gjë ditën e mërkurë keni të qartë. Përsa i përket ditës së njëjtë, edhe pak nostalgji sigurisht sepse pse jo, por që është ajo lloj nostalgjie që u kthen me të vërtet shumë pas në kohë për t'ju treguar se ja dorët. Pra kaluat vërtet vështirësi të mëdha, peripeci të ndryshme, po dhe do kënaqeni një çik të tipit do arrini deri në atë pikë sa të ndjeni dhe krenar për veten. Për shembull, qysh ja dola atëre, çfarë vështirësi e kalova. Dhe sidomos kjo gjë vjen pikërisht atë moment ku mbase ndoshta çik i kishit humbur ato
po e humbisi çik atë vetvlerësimin. Dhe vin këto mendime pikërisht kujtime, do thosha më tepër, pikërisht për të kujtuar dhe njerëz se ej, pa shiko kur ja dole atëre. Pa shiko sa mirë ja dole fal aftësive që kishe. Pse mos i përdorësh dhe tani për t'ja dalë përsëri në këtë lloj situate ku je zhytur. Pra, dita e intes mbart tipare të tilla, por janë pikërisht këto udhëtime pas në kohë, të cilat do ju japin forcë për të vazhduar përpara në të ardhmen, ë. Për sa i përket ditës së premte, ditën e premte them kalojeni me veten tuaj. Mbylluni në një dhomë nëse doni, mos u përfshini me persona të tjerë, mundoni të qëndroni larg madje personave dhe individëve të caktuar, qartësoni mendimet tuaja, qartësoni me veten tuaj se çfarë doni të realizoni prej këtej në vazhdim, çfarë është e rëndësishme për ju, cilët doni të jeni fundja si individ, dhe më pas kur të jeni gati për atë çka doni të arrini dhe se kush doni të jeni apo çfarë kërkoni në lidhje me të tjerët, atëherë mund t'ua komunikoni dhe atyre, t'i bëni gjërat e qarta dhe prej andej në vazhdim nuk keni më të ndalur dhe këtë gjua premtoj. Përsa, ama vetëm kur t'i keni gjërat e qarta me veten tuaj një pikë së pari. Përsa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku duhet të evitoni çfarëdo gjë ju bën të ndjeni të ngecur, të parealizuar, të pakët, të vegjël. Largojeni këto gjëra nga jeta juaj, qofshin persona, individ, mendime, situata ku vetë fusni veten tuaj, hiqini këto gjëra qafe, mos i mendoni, mbajini larg. Përsa i përket ditës së diel, mbani mend se marrim ato çka kërkojmë, kështu që jeni gati ose jeni të hapur ndaj çdo lloji mundësie, oferte, propozimi, jeni të gatshëm për të marrë, dini ose sa thua do të dini se si të kërkoni dhe do të merrni. Kërko dhe do të marrësh. Kjo është dita e diel. Po vjen ama si një proces goxha i gjerë psikologjik brenda javës derisa të arrini në këtë farë pike. Rëndësi ka ama që do ja dilni. Përshëndetje shenjë shigjetari dhe mirë se vini përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Si çdo javë edhe kjo javë, si gjithmonë edhe për herë, ja ku jemi pra edhe një herë. Kështu që t'ju uroj një javë sa më të mbarë dhe nisim direkt. Dita e hënë është një ditë që favorizon shumë njohjet e reja. Por shiko, do guxoja të thosha këtu se tani nëse diçka kthehet nga e kaluara juaj, pra nëse kthehet në një person nga e kaluara juaj, do i thosha jo, nuk do zgjasi, mund ta shijoni, të i largoni dhe një atë nostalgjin, por që jo nuk do zgjaste, kështu që t'je shijoni momentin. Për njohjet të reja që janë krijuar para pak kohësh, vazhdoni të jeni në botë një të linj, kënaquni me to, por përsëri nuk po shoh t'ju çojnë gjëkundi. Për ato ama që krijohen tani, pra në qoftë se nesër fjala bie ju jepet mundësia të njihni një person të ri, atëherë besomuni ka shumë gjasa që kjo gjë të kthehet në diçka shumë serioze dhe shumë të rëndësishme prej këtej në vazhdim. Ama në përgjithësi le të themi dita nesër favorizon njohje të reja, favorizon dalje, takime me persona që keni edhe pak kohë që i keni në jetën tuaj, pra dashuria, romanca, flirti favorizojnë ditën e nesërme. Pra ta nesërme ka këto tipare për ju. Përsa i përket ditës së martë, dita e martë ju vë çik në mendime dhe ju vë në mendime më tepër për çështje praktike serioze të jetës tuaj, ku jam, çështje ekzistenciale, ku jam, çka kam arritur, ku do të jem prej këtej në vazhdim, çfarë do bëj me financat e mia, dua të siguroj një të ardhmë më të mirë. Pra, është një proces psikologjik të thosha më tepër, ose është një ndërgjegjësim, një ndërgjegjësim i tipit po kuptoj që po kalon koha, po kuptoj që po trysnohen gjërat, po kuptoj që duhet të lëviz me jetën personale, profesionale, ekonomiko-financiare, ose duhet të zgjidh një proces të caktuar, të vështirë brenda familjes, në punë, kudo, nuk e di, por që s'do të jetë për diçka që mbani shqetësim të madh dhe që po e pleqëroni mirë me veten tuaj, do gjetet zgjidhje, do ketë zgjidhje sigurisht, por që do të rësnojni shumë psikologjikisht derisa ta gjeni zgjidhjen, do thosha. Ajo çka do ju mbetet ama si shija apo si rezultat në fund, do jetë vetëm një gjë, nuk duhet më, do jetë një premtim që do ja bëni vetes. Nuk duhet më të jem më i mirë nga ç'duhet. Nuk duhet të bëj më shumë nga ç'duhet, nuk duhet të jap më shumë nga ç'duhet. Në fund të ditës të gjë do e kuptoni më së miri. Ose do keni atë ndjesinë e isha naiv, nuk do të isha treguar aq naiv, aq i gatshëm aq. E kuptoni pra, janë dhe këto lloj ndjesish në fund të fundit ose në fund të asaj dite. Përsa i përket ditës së mërkur, dita e mërkur është dita ku ose thjesht niseni për një udhëtim shumë të gjatë dhe të largët dhe është një udhëtim prej nga nuk do ktheheni më, domethënë shumë prej jush
niseni një herë për gjithmonë për të jetuar diku larg, pra ndryshon jeta juaj 100%. Shumë të tjerë jeni duke nisur një jetë e re, është një proces i ri, është një linjë e re. Në fillim do nisi me çik pasiguri, vështirësi, por që sa më shumë të vazhdoni përpara, aq më tepër do keni qartë që keni bërë zgjedhjen e dur. Për çështje tregtie, çështje turizmi, çështje të tilla duke se favorizojnë jashtë masë shumë ditën e mërkur, kështu që edhe shfrytëzoni mundësitë që ju jepen. Diçka ju thash, mund të mos ecë aq mirë sa mendoni ju, por në fund të ditës çdo gjë shkon më së miri. Por gjithashtu dita që do doni të eksploroni, do doni të mësoni gjëra të reja, do doni të futeni një eksperiencë të re. Çfarë do gjë ka të bëjë me të eksploruarit, të mësuarit, të zhvilluarit vetes tuaj, duket se me të vërtetë që ju favorizon ditën e mërkur. Po edhe nëse nuk niseni për një udhëtim të mirëfillt, mund të diskutoni, ose mund t'ju bëhet një propozim për diçka të tillë, ose mund t'ju bëhet një propozim të tipit mendoj një herë idenë të shtrish biznesin tënd dhe jashtë shtetit, apo të lidhesh në bashkëpunim me jashtë shtetit. Edhe gjëra të tilla duket se favorizojnë jashtëmasë shumë. Ose të hapësh një agjenci turistike, ose këtë gjë, të bësh ciceron, çfarë do të gjë qofshin që kanë lidhje me këto çështje, favorizojnë ditën e mërkur. Duket sikur nuk ecin gjërat siç duhet, ose po do i merr njerëz si kështu si, po si sigurisht, por pastaj sa më shumë ta mendoni, aq më shumë do e kuptoni se është më tepër në favorin tuaj se sa në disfavorin tuaj. Atëherë, përsa i përket ditës së enjte, dita e enjte sjell mundësinë e një ekuilibri në jetën tuaj. Kjo mund të vijë si pasojë një bashkëpunimi shumë të rëndësishëm, i cili do zgjasë shumë gjatë në kohë, e një marrëveshje me natyrë ekonomiko-financiare që më në fund ju jep një farë stabiliteti ekonomiko-financiar, ose të paktën jep siguri se gjërat prej këtij në vazhdim do të shkojnë mirë, edhe të një marrëdhënie, të një lidhje të re, e cila nis tani dhe me sa duket po synon të shkojë shumë seriozisht, të marrë një trajt serioze, ose të paktën t'ju ekuilibroj. Kështu që favorizoj çfarëdo gjë ka të bëjë me kontrata pune, me marrëveshje pune, dhe sidomos me ato me natyrë ekonomiko-financiare, me çfarëdo lloj dokumenti që mbart një farë ligji brenda vetes së vet, notarial, çfarëdo gjë pra ka diçka të tillë të cituar, dhe sigurisht tash kontrata, marrëveshje, propozime, por edhe një bashkëtesë mund të ecë shumë mirë, por edhe një njohje e re mund të ecë shumë mirë, por edhe një person që keni jetën tuaj duket se do marrë vendime serioze në lidhje me marrëdhënien tuaj. Ose ju vetë mund ta bëni këtë gjë. Për sa i përket ditës së premte, këtu më tepër për sa i përket zgjidhjes së një situate do thosha, ta them se keni probleme disa prej jush në familjen tuaj dhe ju kanë ardhur në majtë të hundës, ose jeni midis dy alternativave, do të zgjidhni njërin. Unë do thosha brenda kësaj jave, dhe të sidomos të premten dhe për javën që vjen, me shumë kujdes do mendoni për propozime që ju bën ose oferta që ju bëhen. Më tepër me këtë gjë ka të bëjë kjo letër, do të thotë që edhe sikur të ndjeni shumë të trysnuar për të marrë një farë vendimi, ju lutem mos u nxitoni. Pse? Sepse ka shumë gjasa të merrni vendimin e gabuar dhe do jetë vetëm fal trysnisë që ju është ushtruar. Ndërkohë që nëse prisni, atëherë do të bëni zgjedhjen e dur. Pra, që të evitoni ato, se thua, të bërit pishmon, të tipit zgjodha këtë se u detyrova ta zgjidhja dhe pastaj direkt pasi bët zgjedhjen ju ofrua diçka më e mirë, mundoni të evitoni zgjedhjen pikërisht ditën e, ose të marrit se thua, iniciativa apo thjesht ndërmarrje të rëndësishme ditën e premte, sepse do beshit shumë shpejt pishmën, okay? Për atë çka do kishit zgjedhur apo drejtimin që do kishit dhënë një situatë të caktuar. Më mirë mos merrni vendime të rëndësishme ditën e premte. Përsa i përket ditës së shtunë, më në fund dilni nga dimri gjatë jetës tuaj dhe është momenti për të rilindur. Kështu do të ndjeni të paktën se keni hequr qafe një barë shumë të madhe, një vuajtje shumë të madhe, një epokë të tërë me përjetime dhe nuk e di, eksperienca të cilat ju rritën ndoshta edhe para kohe, ose shumë shpejt, ose nuk e di, ose ju plakën para kohe, pse jo. Por që çdo që të jetë është momenti i rilindjes dhe
ajo çka lat pas, tani vetëm e ardhmja ju ndrim përpara. Dhe përsa i përket ditës së diel, pavarësisht se disa prej jush keni ende prije për të gabuar apo për të nxituar apo thjesht ndoshta edhe duke u tërhequr, duke mos dashur të bëni pjesë aktive më e jetës tuaj, shqyrë zotë të jeni të mbrojtur nga çfarëdo lloj dëmi që po i sillni vetes tuaj dhe asgjë e keqe nuk ju gjen. Por ama do i thosha një gjë, sa më shumë të ushtroni rezistencë ndaj fatit tuaj, aq më shumë do vuani. Pavarësisht se në fund do ju dalë mirë se tash që mbrojtjen e keni, mirë do ishte të mos ushtronit rezistencë ndaj fatit. Lëreni fatin të çojë atje ku ka për t'ju çuar. Sa më shumë të ngulni këmbë, aq më keq për ju, ose thjesht më shumë vonohet realizimi juaj në këtë jetë. Nëse i lini gjatë rrjedhin natyrshëm, aq më të lehtë do keni të arrini atje ku duhet. Përshëndetje, përshëndetje shenjë Briciapi dhe mirë se vini përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj. T'ju uroj një javë sa më të mbarë dhe të fillojmë direkt me parashikimet e javës për ju. Atëherë, kujdes ditën e hënë, vetëm kaq që t'ju them, kujdes nga persona të cilët ju tundojnë, ju vënë në tundim. Ose ju joshin më shumë nga ç'duhet, ose ju lajkatosen më shumë nga ç'duhet. Është një ditë mashtrimi i pastër, cilido person tani edhe ndoshta ka lidhje me zbulimin e personave të caktuar që janë mashtruesat e mëdhenj të jetës tuaj, por që në përgjithësi dita e hënë do jepja vetëm një fjalë, ditë mashtrimi, ditë që ju lidh me persona falso, persona të cilët nuk janë të vërtet, por synojnë interesin e vet, ndaj edhe bëni kujdes të mbroni interesat tuaja. Është gjithashtu dita ku mund të gaboni rëndshëm, mund të bini pre e tërheqjes fizike, e epshit, e tundimit, në përgjithësi bëni kujdes të kësaj pjese, çfarëdo lloj gjëje po ju çon në tundim, mundoni të rezistoni, nëse rezistoni fituat, nëse jo, ta kuptoni dhe vetë se çfarë vjen më pas. Përsa i përket ditës së martë, po personi që keni në mendje, ju ka dhe ai në mendje, ju mendon, ka mendime goxha të mira në lidhje me ju, do të thonë ju vlerëson goxha si person, i keni ju goxha në zemër, po mendon për një të ardhme për ju, por akoma nuk është gati për të edhur hapin e radhës, ama në mendje ju ka, sigurisht ju mendon seriozisht, ju ka në konsiderat, ju shikon si një mundësi të mirë, por që akoma nuk e ka ndarë mendjen 100% se çfarë realisht do bëj me ju. Ju që jeni meshkuj, nuk e kuptoj se çfarë po prisni akoma, ama sido që të jetë nëse nuk jeni gati, më mirë të presësh se sa të nxitosh. Por mirë do ishte ta idhni të hapin. Ju që jeni femra, s'keni çfarë bëni, do prisni sa ky person të ndajë mendjen se çfarë do realisht. Përsa i përket të paktën rëndësika që mendimi për ju e ka pozitiv. Përsa i përket ditës së mërkur, jeni shumë midis tundimit, epshit, është tamam sikur nga një anë mendoni atë çka ju tërheq fizikisht dhe nga ana tjetër atë çka është më mira për ju realisht. Unë i thosha bëni kujdes sepse edhe dita e hënë, po edhe dita e mërkur është ditë e lartë mashtrimi, gënjeshtra, tundimi, epshi, mëkati. Kështu që bëni shumë kujdes, dhe po nuk do mund ta përjashtoj edhe mundësinë që një tradhti shumë e madhe t'ju bëhet ditën e mërkur. Ose ju do tradhtoni individ që gjuna, nuk e di, s'di çfarë them, ose individ caktuar do ju tradhtojnë juve. Sidoqë tjetër është ditë tradhtie, që e kryeni ju, o e bëjnë të tjerë, ju a bëjnë të tjerë juve. Por që me kujdes, në përgjithësi me kujdes. Është më tepër në aspektin personal, por që nuk mund të përjashtoj dhe aspektin e bashkëpunimeve, për shembull, një person me të cilin keni bashkëpunuar, një person që ne keni quajtur vëlla, motër, nuk e di se çfarë, tua nguli thikën pas shpine. Pra nuk ka të bëjë vetëm me marrëdhënie në çift, por ka të bëjë me gjëra të tilla. Sidoqë që tjetë bëni shumë kujdes nga fashetemet, nga gënjeshtrat, nga mashtrimet, nga gjëra të tilla, është një ditë me rrezikshmëri shumë të lartë. Edhe hëna dhe sidomos e mërkura. Tani përsa i përket ditës së dita ejte është dita ku pavarësisht çfarë mund të postoni, pavarësisht se çfarë mund t'ju ndodhi, të tradhtojnë, do ju tradhtojnë, nuk e di se çfarë, sido që do ta gjeni forcën të filloni të luftoni dhe të ndryshoni jetën tuaj direkt. Ditën e ejte ngriheni në këmbë përsëri, ndërtoni duket se jeni të gatshëm të ndërtoni një jetë e re, një realitet të ri, disa prej jush e kanë arritur tashmë, por që një gjë është e qartë, jeta juaj po ndryshon dhe po ndryshon ndoshta edhe me hapa më të shpejt nga çe mendonit ju. Pra edhe sikur t'ju ndodhi diçka, shumë shpejt do e merrni veten, do kuptoni që s'keni kohë për të hungur, madje edhe mund të falenderoni personin që mund t'ju bëjë keq sepse
do japi stimuli dhe forcën për të vazhduar përpara dhe për të ecur me hapa më të shpejt, duke mos humbur kohë më, ama një gjë është e qartë. Asgjë më prej këtij në vazhdim nuk do jetë njësoj siç ishte dhe të paktën në këtë jetën tuaj të re, duket se do stabilizoheni shumë herë më mirë dhe e ardhmja të paktën duket se është shumë herë më premtuese. Do të thënë në fund të fundit duket se do të thoni dhe faleminderit nëse ju bëjnë diçka ose postoni diçka. Për sa i përket ditës së premte, po pra, dita e premte është dita ku fal eksperiencës tuaj, fal maturisë tuaj, fal dijes që keni akumuluar prej shumë vitesh tashmë, jeni në gjendje të thoni fjalën e dur, personit të dur në momentin e dur, i cili ju sjell dhe suksesin e jetës tuaj ose ju ndihmon të bëni diferencën në jetën tuaj prej këtej në vazhdim. Pra është një ditë që e dini se kush jeni, e dini çfarë vlerash keni, nuk keni frikë të kërkoni ato çka është e juaja dhe sigurisht duke ditur se si ta kërkoni, duke se dhe ju jepet krah hapur, duar hapur. Është një ditë shumë e rëndësishme për të bërë biseda të rëndësishme me pror, me individ që mbartin një farë pozicioni të caktuar, është një ditë shumë e mirë për të zgjidhur çështje ligjore, gjyqësore, administrative. Fati është me anën tuaj dhe duket se ju jep mundësinë të bëni diferencën, sikur se thashë, të paktën të arrini një farë të keni një arritje goxha të rëndësishme dhe afatgjatë prej këtej në vazhdim, një sukses le të themi, një sukses dhe në punë dhe në jetë në përgjithësi. Fal mënyrën se si do të silleni, fjalëve që do të thoni dhe personave që do të joshni me ato çka do të thoni, se nuk është pak. Për sa i përket ditës së shtunë, po pra e kuptoni shumë qartë që ndryshimi është tashmë pjesë e jetës tuaj, nuk ka më kthim pas, jeni detyruar vetëm të ecni përpara dhe pavarësisht se sa i vështirë është ky proces, duhet kurajo sigurisht, nuk ju mungon kurajoja dhe madje thash do jeni dhe falënderues asaj gjës që do ju ketë detyruar të thjesht të hiqni dorë nga ç'kishit dhe thjesht të vazhdoni përpara. Do gjeni një jetë të re, një realitet të ri dhe mundësi të reja realizimi që prej kohësh edhe vetë ishit të etur për t'i pasur dhe ja ku do i keni dhe do keni dhe mundësin t'i shijoni. Dhe përsa i përket ditës së diel, është momenti të korni suksesin tuaj, të thuash, është dita për të mbledhur ato për të cilat jeni lodhur, jeni munduar, stërmunduar, është momenti i shpërblimit. Kështu që bukur mbyllet java dhe për ju. Përshëndetje shenjë ujorit dhe ja ku jemi përsëri në zodiakorëkull, jemi përsëri në parashikimet e javës për shenjën tuaj, si çdo javë, ndaj ju uroj një javë sa më të mbarë dhe të fillojmë direkt nga dita e hënë. Atëherë, dita e hënë sjell lajme shumë të rëndësishme nga gjykata ose institucione ligjvënëse ose vendimarrëse, nëse themi dhe kështu. Por që sido që të jetë është një ditë e tillë ku nëse po prisni një lajm të tillë të rëndësishëm, atëherë ja ku e keni. Ose mund të jetë dita ku zgjidhet një çështje shumë e rëndësishme juaja në ambientin e punës, ose një kërkesë e juaja aprovohet, ose ju lajmërohet pse jo, merrni dhe lajmin se edhe filloni punë ose nuk e di çfarë do të gjë, pra ka të bëjë me zgjidhje çështjesh, ka të bëjë me aprovime, ka të bëjë me thirrje, pse jo edhe edhe thirrje mund të jenë në për një çështje gjyqësore, por që jepet një zgjidhje, këto ti pare ka dita e hënë. Për sa i përket ditës së martë, dita e martë, wow. Dita e martë është dita ku ose ju vendosni të martoheni, të bashkëtoni, të fejoheni, ose personi me cilin jeni e ndan mendjen. Ose mund jetë dita që lidhet një bashkëpunim ose marrëveshje shumë e rëndësishme që me të vërtet ju stabilizon njëre mirë ama prej këtej në vazhdim. Kështu që është shumë e bukur dhe dita e martë. Përsa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë është dita ku i dedikohet fëmijëve, ose ju do kujtoni edhe një herë si është jesh i shpenguar, i shkujdesur, të jetosh jetën me më tepër optimizëm, çiltërsi, do doni më tepër të shijoni kënaqësitë e jetës, do thosha, do të jeni më të shkujdesur nga ç'duhet, nuk do doni të angazhoheni me thënë drejtën me çështje të rëndësishme shumë, por është edhe dita që kujtoni fëmirin tuaj përmes fëmijëve tuaj dhe nëse keni pas dhe probleme me fëmijët tuaj, ato zgjidhen automatikisht. Dhe çdo gjë shkon drejt rikuperimit ose përmirësimit të situatës apo gjendjes, nëse është e krijuar gjendje e caktuar. Por është edhe dita ku mund të mendoni seriozisht të keni fëmijë, nëse nuk i keni, apo ti nështrojeni një nuk e di, ndoshta një trajtim in vitro ose të merrni masa të caktuara për ta sjellë sa më afër realitetit të realizimit të ëndër që keni. Pra çështje që lidhen me fëmijët, probleme që kishte me fëmijët tuaj që zgjidhen, çështje prindërimi që më në fund duket se i gjeni një farë zgjidhje apo të paktën angazhoni ta zgjidhni. Dhe
Çfarë do gjë ka të bëjë me marrë jetën lehtë, këto janë tiparet e ditës së mërkur. Dhe është dhe ditë fati, sepse është pikërisht ai momenti ku nuk lëviz as gishtin më të vogël për të zgjidhur çështje të caktuara, por duket se fati të do dhe ti zgjidh gjërat vetë. Pra do ndjeni çik të përgëdhelur, si fëmijë të llastuar nga fati ditën e mërkur, duke parë se si disa gjëra mund të zgjidhen vetvetiu ose në qoftë se individët të caktuar do ju trajtojnë në mënyrë të tillë, do ju llastojnë paksa. Po do ndjeni bukur fundja. Për sa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita ku po niseni drejt një drejtimi të caktuar. Po dhe dita e mërkur mund të jetë dita që merrni verse bëheni prindër, dhe kjo gjë pasor edhe në ditën e enjte gjithashtu, duke kuptuar se po ju ndryshon jeta, po ju çon në tjetër lloj drejtimi, e keni pak frikë, me thënë drejtën, dhe ju zë çik pasiguria, përsa i përket asaj që do gjendet më tutje, por që sa më shumë vazhdoni përpara, aq më mirë keni për të ndjerë, aq më të qetë keni për të ndjerë, dhe ju fashitet edhe ajo pak frikë që mund të keni pasur gjatë procesit. Por çdo që jetë dita e enjte sjell mundësi për realizime shumë të mëdha. Mund të filloni punë, mund të filloni një punë të re ose në një ambient të ri pune, me persona të rinj, bëheni pjesë e një komuniteti të ri, jeta juaj ndryshon, ju merr jeta për ndryshe. Sigurisht që është një fillim i ri të cilit nuk ja dini akoma atë destinacionin se ku ju çon, por që çdo që jetë është një eksperiencë e re. Mbetet sido që jetë një fillim i ri, ja vlen të jetohet, të përjetohet, të fiksohet në mendjen tuaj, shijojeni sa të mundeni, sepse vërtet për aty ku jeni nisur, me të vërtet mund të duket sikur se thua, nuk e dini se ku po ecni, por në fakt ka për të shkuar çdo gjë shumë mirë. Për sa i përket ditës së premte tani, vazhdoni punën siç e keni nisur, ju që jeni përfshirë në projekt të caktuar, në një punë të caktuar, po luftoni ditë e natë për t'ia dalë, mjafton të mos bëni shumë trysnues dhe t'ia nxjini jetën personave me të cilët bashkëpunoni ose jeni pjesë e këtij projekti. Çdo gjë ka për të ecur mirë. Keni për ta parë rezultatin e kësaj punës tuaj të palodhur, aty diku nga dhjetori. Këtu favorizohet kushdo. Është sipërmarrës, është në botën e biznesit, sidomos nëse është sipërmarrjen e lirë. Favorizohet kushdo punon me një grup të caktuar njerëzish dhe përsëri kushdo që është në botën e artit. Do po krijoni një kryevepër, po se keni kuptuar akoma. Do e kuptoni se çfarë është krijuar dhe çfarë po krijohet dhe çfarë rezultati apo impakti sjell në jetën tuaj, që ju ndryshon jetën totalisht dhe rrënjësisht, për të gjithë jeni të sigurt, diku aty nga dhjetori ose fundi dhjetorit. Po edhe fillimi nuk do më thosh ajo, pra në dhjetorin, themi thjesht. Tani, për sa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku, për ju që jeni ditë që i fundit, me atë hënën e plot në shenjën e demit, që ka nisur ngjarjet, por mund të bitisen ditën e shtunë, le të themi që çdo gjë që mund të vi pa pritur dhe pa pandehur në jetën tuaj, është thjesht fati, ka një arsye pse po ndodh. Pra, edhe sikur t'ju ndodhi diçka e paparashikuar e keqe, të tipit e keqe në shkuptim, nuk jeni juve gati për ta pranuar, ose shokohen në një farë mënyre. Nga çfarëdo gjë vjen për një të ardhme më të mirë. Çfarëdo gjë do mësoni, çfarëdo gjë me cilën do përballeni, çfarëdo gjë ndodh që t'ju largoj nga diçka që është e dështuar në jetën tuaj, që nuk ju çon gjikundi, por që ju nuk keni forcën dhe fuqinë të pozicionoheni vetë për ta bërë ndryshimin, ndodh pikërisht sepse është më e mira për ju. Dhe fundja, me që ju nuk arrini dot vetë ta jepni një zgjidhje në një çështje të një problemi të caktuar, vjen kjo situatë dhe ju nxjerr nga situata, nëse e thoni dhe kështu, ose nga zgjedhja e vështirë që duhet të bëni. Dhe për sa i përket ditës së diel, vërtet që në fund të asaj gjëje se shikoj të vi diçka e tillë dhe t'ju nxjerri. T'ju përballi me të vërtetën e vërtetë, pavarësisht se sa doni apo zoni ta pranoni, nuk është e gjelet. Kështu që ditën e diel përballeni me problemet, me humbjen, e kuptoni që më në fund nuk shkoj, nuk mund të bëj, nuk mund të vazhdoj mëtej, shikoni vete se ku jeni ka ta ndisur dhe jeni thjesht në atë moment që thjesht do të pranoni realitetin, por që kuptoni se sa të humbur keni qenë dhe sa nuk do jeni prej këtij në vazhdim, por që çfarë dëmi është bërë, keni për ta kuptuar shumë mirë ditën e diel. Pra, kështu që shumë mirë që ka për të ndodhur atë që ka për të ndodhur ditën e shtunë, pavarësisht se sa mund ta përjetoni vështirë, sepse kur të shikoni se kushit ka ta ndisur ditën e diel, do thoni o Zoti i Madh, që ndodhi sepse kush e di ku mund të isha më keq. Okej, kaq mbani mend. Përshëndetje shenjë peshqve, ja ku jeni përsëri në zodiak Oracle, përsëri në parashikimet e javës për shenjën tuaj, që sinqerisht uroj të keni një javë sa më të mbar dhe ta fillojmë direkt që mos të vonohemi.
Për sa i përket ditës së hënë, dita e hënë ju jep zgjidhje në një çështjeje ose ju jep okay për sa i përket një objektive që keni, por gjithashtu shoqërohet me do bëhet, do arrihet, do realizohet, është fitoria është e jotja, por duhet të presësh të paktën 2 javë që të realizohet kjo gjë. Domethënë, është e realizueshme, por do nga 2 javë deri 2 muaj që të jetë realiteti prekshëm. Rëndësi ka më që realizohet, okay? Pra keni akoma rrugë, keni akoma punë që të arrini atje ku duhet, por ama është të thuash e sigurt që është e juaja, është e realizuar kjo gjë, thjesht është çështje kohe. Për sa i përket ditës së martë, dita e martë është dita ku jeta juaj ndryshon përfundimisht. Se do vi me anë të një udhëtimi shumë të largët, me shpërngulje diku jashtë shtetit, thjesht një udhëtim që e bëni diku dhe ndryshon komplet mod kuptimi juaj, një ndryshim shumë i madh që vjen në jetën tuaj, që nga një lëvizje që mund të bëni në ambientin e punës, që nga një ndarje nga një person i cili nuk i çonte ajo marrëdhënie gjikundi, pra çfarëdo lloj gjë qoftë që sjell ndryshim ditën e martë, ai ndryshim është ndryshim jete, është një ndryshim i cili mbyll një cikël 10 vjeçar të jetës tuaj dhe nis hap një cikël tjetër 10 vjeçar i cili me vete sjell realizime dhe sukses që nuk i patët në 10 vitet e më parshëm, të thuash. Por që është një proces i ri, një angazhim i ri, një fillim i ri në të gjitha nuancat dhe format e veta. Përsa i përket ditës së mërkur, dita e mërkur është dita ku kuptoni se ka ardhur momenti të vazhdoni përpara, nuk kam kuptim të rinj të vuani për gjëra që ikën mbaruan dhe nuk kthehen më. Pra këtu është momenti i fundit i vajtimit tuaj ndaj një situate e cila ju lodhi, ju stërmundoi, ju gjunjëzoi, dhe tani prej këtej në vazhdim e ndjeni dhe veten shumë mirë dhe shumë të gatshëm dhe shumë të aftë për të vazhduar përpara. Kështu pra. Përsa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita ku me vështirësi, por me impenjim të madh dhe sidomos me premtimin që keni bërë vete se do ja dilni kësaj herë të vazhdoni përpara, vërtet po ja dilni. Do me thënë, nuk është dhe gjëja me lehtë, marr parasysh ngjarjet që kanë rrjedh në jetën tuaj, vështirësitë që keni pas për të rrimë këmbur, kjo për shkak të gabimeve që keni bërë juve vetë ose të gabimeve që të tjerët kanë bërë dhe ju keni lejuar të ndodhin. Por sado që të jetë duket se keni marrë përsëri veten ose sa thuash i keni dhënë premtimin vetes se do ja dilni. Dhe kësaj herë keni për t'ia dalë vërtet. Tani nëse këtu do nuk jepni vetes mundësinë në një rinisje të një marrëdhënieje, nuk ka për qenë lehtë të fitoni besimin e personit që keni lënduar apo zhgënjyer, por fundjavë varet çdo gjë nga ju. Por sido që të jetë, kjo dita e enjte sjell rimëkëmbje ose rifillim të një jete të re, të përpjekjes së paktën për të pasur një jetë e re, pas mosaq një dështimi shumë të madh që keni përjetuar apo pasur. Përsa i përket ditës së kush përpiqet edhe fiton. Përsa i përket ditës së premte, nuk e di kush do jenë këta fatlumët e shenjës tuaj, që do ju ndryshoj jeta rrënjësisht dhe rrënjësisht e kam fjalën suksesi është i pa imagjinueshëm të paktën, pra shumë prej jush do arrin të marrin më në fund atë çka gjithmonë kanë dashur të marrin, të realizohet një ëndër që çfarë të them, domethënë është ëndërjete, nëse mund ta shpreh dhe kështu, pra është momenti ku ndar të ktheheni realitet, është momenti ku objektivat arrihen, është momenti ku më në fund thua ja dola dhe po jam gati të shkruaj historinë e jetës time tani ndryshe prej këtej në vazhdim ose të nisi kapitull të ri komplet ndryshe vetëm me suksese, me arritje dhe me lumturi. Pra këtu krijohet një jetë e re të dashurit e mi dhe është një jetë suksesi. Kështu që si të jetë në punë, si të jetë në dashuri, si të jetë në financa, si të jetë kudo qoftë, është bollëk, është prosperitet dhe është nuk e di çfarë të them, është momenti juaj. Dita e premte. Këtë gjë sjell të paktën stabilitet, bollëk, prosperitet, gjitha këto i ka lumturi. Përsa i përket tani ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ja pra, ku kuptoni se më në fund po stabilizoheni, harmonizoheni me veten, ambientin, personat që ju rrethojnë dhe fundja thjesht i lini gjërat të rrjedhin, pra bëni një shmerjedhje në jetës tuaj, pranoni realitetin tuaj të ri dhe fatin tuaj të ri dhe jeni mëse të lumtur për këtë gjë që keni bërë dhe që keni bërë këtë gjë. Përsa i përket ditës së diel, kuptoni se jeta kështu e ka, cikle ju thash fundja këtë javë mbyllet një cikël 10 vjeçar i jetës tuaj dhe kjo letër përsëri të njëjtën gjë më thot, pra
kuptoni ditën e diel, pas të mbylli syt ditën e diel dhe reflektoni, do kuptoni se në jetë kështu duhet, kështu është domethënë. E ka cikle është jeta. Dhe ju sapo e mbyllët një cikël të jetës tuaj për të hyrë në një cikël të ri. Pra, u transformuat, mbaroi ky proces, jeni gati për të vazhduar përpara. Mësuat çfarë mësuat çfarë mësuat dhe tani jeni gati të shijoni ato çka e ardhmja ju sjell. Dhe po, prej këtej në vazhdim asgjë s'ka për të mbetur e njëjtë siç ka qenë, ju nuk keni më të njëjtët, por që kjo është edhe natyra e suksesit tuaj prej këtej në vazhdim. Fakti që keni ndryshuar dhe që do vazhdoni të ndryshoni, por për më mirë të paktën.